nga studio emisionit Opinion si çdo tënd marr mërkur në orën 22 dhe tejnë në orën 21. Emisioni sot dhe më shumë fakt një emision nga ta që janë ndoshta një prej nevojave të përditshme të gjithë secilit për ne. Janë pyetje që shpeshherë shqetësojnë prindrit, pyetje të cilat shqetësojnë në një farë mënyrë pothuajse çdo familje shqiptare. Në fakt shqetësojnë familjet kudo në botë. Por ne do të fokusohemi te realiteti shqiptar, çfarë është, ose cilat janë rreziqet me të cilët përballen fëmijët sot në kohën moderne, në shoqëritë moderne kur ndryshimet janë shumë të shpejta, kur zhvillimi teknologjik ka një ritëm të jashtëzakonshëm, cilat janë problematikat kryesore me të cilat përballen fëmijët e vegjël. Në fakt, ne do merrem me këtë temë për 59 minuta në pjesën e parë të emisionit, edhe pse sot është një ditë në cilën Shqipëria ka zhvilluar konferencën e dytë ndërqeveritare për integrimin, pra në negocimin drejt kapitujve drejt integrimit europian, por për këtë çështje ne i kemi kushtuar pjesën e dytë, në fakt do të merremi sot dhe nesër, sot në pjesën e dytë të emisionit do të jetë Diorida Tabaku, kryetare e Komisionit Çështje Europiane dhe kryetare e Këshillit Kombëtar të Integrimit. Diorida Tabaku ka dhënë një intervistë për gazetaren Sibora Bitri në Parlamentin e Shqipërisë, si do të jetë në pjesën e dytë të emisionit për rreth 16 minuta, ndërsa në pjesën e tretë dhe në fakt dhe nesër në fillim të emisionit në orën 22 nesër do të jetë një ditë e ngarkuar sepse do të mbrinë dhe emigrantët e parë që janë kapur në ujra dhe mes dheut, pra pam hyrë në ujra territoriale italiane dhe do të transferohen, pritet mbrinë dhe orëve të para të mëngjesit në portin e Shëngjirit. Nesër do kemi të ftuar në studio në pjesën e parë të emisionit, pra për rreth 40 minuta Igli Hasanin, ministrin e jashtëm të Shqipërisë, për të folur për konferencën e dytë ndërqeveritare, si dhe për problematikën e marrëveshjes me Italinë për emigrantët. Ndërkohë thash sot do jemi në pjesën e parë për rreziqet e fëmijëve, në pjesën e dytë do jemi Diorida Tabakun duke komentuar konferencën e sotme, ndërsa në pjesën e tretë është një material interesant që flet për një personazh i cili ka arritur shndrohet nga një po e quaj një sipërmarrës i thjeshtë bashkë me bashkëshorten e tij në një prej personazheve më të rëndësishëm të botës modës, Stefano Ricci, i cili nga Firenca filloi të qepte gravata dhe sot është një prej ikonave të alta modës në të gjithë botën. Tre përfaqësues të kompanisë Ricci ishin në Tiranë, ata kanë rrëfyer impresionet e tyre për Shqipërinë si dhe rrugëtimin e kompanisë në rritjen e saj. Rikthehem te tema kryesore e emisionit të sotëm, kam 7 të ftuar në studio duke nisur me zonjën Alketa Braka, edukatore. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Alketa, i kërkova stafit edukatore, më thashë ka më shumë eksperiencë. Kur ke nisur me fëmijët? Un kam një periudhë gati 28 vjeçare që punoj në Kopërsh, në vitin 28 vjet në Kopërsh. Në vitin 1996 kam filluar për herë të parë. 28 vjet që merresh me fëmijët. 28 vjet që merrem me fëmijët. Ka ndryshuar shumë stili i jetës fëmijëve? Ka ndryshuar jashtëzakonisht shumë. Jashtëzakonisht. Po, ka ndryshuar. Mund të them që fëmijët si fëmijë nuk ndryshojnë, por thjesht stili dhe sjellja është komplet ndryshe. Po patjetër, sepse unë mbaj mend kur kam qenë fëmijë para portës edhe te rrugiza luaja futboll, dilja me fëmijët. Dhe sot duke nxjerr dot fëmijën par ku shkoi, pa e shoqëruar, pa qenë, pra kanë një gjë. Megjithatë ne do merremi për t'i parë dhe me listë mos të flasim përgjithësi për t'i parë kush janë rreziqet kryesore. Arlinda Garuci, nutricioniste. Mirëmbrëma doktoresh. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Nutricioniste. Eris Dhamo, pedagoge, punonjëse sociale. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Ergese Skiu, logoped. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Doktor Amarildo Belshi, kirurg okulist, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Doktor Dritan Todhe, ortoped, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirgjit Vadaj, sociolog, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Punonjës social. Punonjës social. Pa problem. Ku dallon njëherë punonjës social nga sociologu? Po, sepse punonjës social kryesisht fokusohet në ofrimin e shërbimeve për gjithë grupet e marginalizuar. Sociologu merret me studimin e fenomenave. Këtë drejtë atëre është gabimimi. Ndërkohë, më nxirrni pak materialin. Kush janë rreziqet që ne mendojmë që i kanë nosën shumë? Natyrisht këto janë përgatitur nga stafi i emisionit në bazë të disa indiceve që kemi pasur. Më nxirr pak numrin 1, lutem. Teknologjia, pa ndikimi i pajisjeve elektronike dhe kohës online. Nëse unë do marr tani telefonin dhe shoh se sa kohë kaloi në ekran dhe çdo pajisje elektronike tashmë së fundmi e ka, vëre që koha që kaloj me telefonin është shumë herë më e madhe sa koha që kam dispozicion për gjëra të tjera. Imagjino çfarë ndodh me fëmijët që shpesh herë prindrit ju ajapin edhe që ti lën rahat, mos bëjnë zhurmë, i japin një telefon në dorë apo një iPad dhe mendojnë që e zgjidhën. Mungesa e jetës sociale është një nga problemet më të mëdha që po ndodh sot. Nuk ka më socializim, secili fëmijë merret nga shtëpia, shkon në shkollë apo në Kopërsh, nuk ka rëndësi rikthehet prapë, mundohet luaj brenda shtëpisë tij për para televizorit ose pajisjeve elektronike. Gjëja më e frikshme që që kam ndeshur dhe ka qenë një nga shkaqet e organizimit të emisioni, është shtimi i miopis.
Në qo se do të ashtini statistikin dhe do të nëzirim tani, është e frikshme ajo që pëndodhë, që me siguri vjen, po gjithësësi mjeku okulist do nësjaroj, që vjen nga problematika e pajisive elektronike dhe mungesa e shikimit të largët, pra syri sot shë në këtë distancën më të afërt mundshme. Deformimet trupore që lidhen sidomos me mungesën e aktivitetit fizik, me mungesën e ushtrime e tjera, mungesa e raportit me natyrën, kjo është evidente sidomos në Perëndim, por dhe në Shqipëri është shumë e pranishme, madje në Perëndim ka parqe ku ti mund të lëvizësh, por në Shqipëri janë akoma problematike cilësia e ushqimit dhe prania e madhe aty i quhet junk food, i cili po kthehet edhe si ushqim i pëlqyer për fëmijë. Dhe kjo që është po ashtu shumë serioze, spektri i autizmit dhe rastet në rritje. Në fakt, ju thash pak më parë, ne kemi një raport dhe për bullizimin, po bullizimi ka ekzistuar gjithmonë, sot ndoshta jemi më sensibël për ta identifikuar atë, por dy nga problemet që mua më shqetësuan, ishte ky raport mbi miopin, i cili është raport botëror. Më nxjerr pak material numër 4, lutem. 4. Thot, sipas të dhënave të qendrës, ajo ishte më shumë se sa bazuar në dhënat e prevalencës dhe në shifrat për kacet popullsisë në mbar botën, mund thuhet se miopia dhe miopia e lartë do të përfshin 52% dhe 10% përkatësisht të popullsisë botës deri në vitin 2050. Pra 62% e popullatës botës, fëmijët e sotëm, rrezikojnë të jenë miop në të ardhmen, besoj si pasoj e influencave të mëdha të pajisjeve elektronike. Dhe e dyta, më nxjerr pak treshin, të lutem, raporti mbi autizmin, sipas dënave të qendrës për kontrollin e parandalimin e smundjeve të Shtetit Bashkuar të Amerikës, afërsisht 1 në 36 lindje diagnostikohet me autizëm. Në vendin tonë nuk ka shifra të sakta, dhe as regjistri zyrtar lidhe me këtë spektër, ka ndenj kompleks që shumë prej familjeve dhe mundohen ta fshehin. Po si pas Ministrisë Shëndetësisë, 26% e fëmijëve me aftësi ndryshe janë me autizëm, pra ata që kanë probleme 1/4 janë me autizëm. Si pas një raporti nga organizata World Population Review, për vitin 2022, prevalenca që një fëmijë në Shqipëri të jetë prekur nga spektri autizmit është 1 në 125 banorë, që është shumë e lartë. Ndërsa referuar grupeve të prindërve të fëmijëve me autizëm, në Shqipëri janë afro 12.000 persona të prekur nga spektri autik. Si pas studimeve, djemët janë 4 herë më të prekur se sa vajzat në problematikën e autizmit. Kjo temë që ne po zhvillojmë sot, edhe pse shumë prej jush mund të duket e zakonshme, është në fakt një prej temave më të rëndësishme, është një temë e ndjeshme, është një temë që ka të bëj me shëndetin e fëmijëve tuaj, me shëndetin atyre që do jenë prindrit e ardhshëm. Vlen shumë më tepër se gjitha llafet dhe pallavrat që dëgjoni nga mëngjesin darkë për debatet me politik, dhe vlen akoma më shumë që t'jeni të vëmendshëm për të kuptuar shpeshherë se fëmijët që keni sot janë detyruar të rriten në mënyrë ndryshe nga ju. Shoh shumë prindër që thonë ti nuk rritesh siç rritesh a unë, nuk sillesh siç sillesh a unë, nuk del me shokët siç del a unë, por nuk është faji i fëmijëve, është stili i jetës që ka ndryshuar dhe që i detyron shpeshherë këta fëmijë të kenë një jetë krejt ndryshe. Meqense nisa me ty Elketa apo rikthehem edhe një herë, the që ka një ndryshim diametralisht të kundër. 28 vjet si edukatore në Kopësh, çfarë ka ndryshuar më shumë? Unë mund të them që fëmijët nuk ndryshojnë asnjëherë. Duhet ta përsëris këtë. Fëmijët janë të njëjtë, ndërsa stili i jetës absolutisht ka ndryshuar. Dhe në këtë rast, përsëri mund të them që nuk është problemi te fëmijët, sa është problemi tek tek prindrit, tek kujdestarët, tek ata të cilët e kanë këtë lloj. Po prindrit apo shoqëria që i trëm prindrit? Patjetër që dhe shoqëria, të gjitha shkojnë bashkë paralel, nuk mund të ndajmë familjen nga shoqëria apo nga institucionet. Pra të gjitha këto shkojnë zinxhir, duke qenë se prindrit janë shumë të ngarkuar me punë, jeta është shumë dinamike, prindrit nuk kanë mungesa e gjyshërve, po ashtu e madhe se përpara ishin gjyshërit që ishin gardianët e fëmijëve, po, si? Kishin një ndikim shumë më të madh, jetonin bashkë, kultura sociale. Jo vetëm aq, por lindjet ishin më të shpeshta dhe gjyshi e kapte fëmijën akoma në formë. Sot lindin mosha më të mëdha dhe gjyshi nuk është më i fuqishëm për të bërë ballë. Kemi shumë ardhje lëvizje demografike që vijnë nga rrethet dhe çiftet e reja janë vetëm. Nuk ka një ndim nga prindrit e tyre. Kështu që detyrimisht ata do t'i rrisin fëmijët vet, do jenë gjithmonë të stresuar, të shkojnë në punë, të punojnë me dy orare ndoshta me qëllim që të plotësojnë ato nevojat bazë. Po të kenë mundësi financiare edhe për fëmijët në radhë. Absolutisht që të kenë, sepse duke u rritur stili jetesës, rriten shumë edhe shpenzimet familjare, kështu që edhe fëmia gjithashtu ka shpenzime shumë më tepërta siç kanë qenë, janë bër, është një bër një botë konsumatore, fëmijët po themi
janë më materialist, nuk janë ashtu siç kanë qenë më të thjesht, veshjet janë më të shtrenjta. Pra kjo ndik, të gjitha këto janë, si më thon, komponent që e vështirësojnë jetën e familjeve në shoqëri. Dhe duke u vështirësuar, fëmijët akoma më shumë. Ju thatë që fëmijët janë të njëjtët. Në fakt besojnë vitin 96 kur ju keni nisur punë, fëmijët loznin me ca lodra, mos tregoj. Gjejmë një foto time, më duket e kam në Instagram që mbaj pistolet plastike në dorë. Pra merreshin me lodh sot. Zbesoj se ai kap më një gjë tillë, ka ndryshuar stili. Ndryshimi është i tillë që më përpara fëmijët i krijonin lodrat. Pra nëse fëmijëve nuk kishin me çfarë luante, po ato i krijonin lodra. Pra vinin punë fantazinë për të imagjinata, po jashtëzakonisht. Mund të manipulojë, mund ta imagjinojë si avion, si makinë, mund ta bëjë kukull. Pra ai ndërtonte lojën e tij, ëndrën e tij përmes. Kurse sot i ka të gatshëm, momentin që jep. Dhe ky është problem shumë madhor, në fakt, prap nuk është problemi fëmijëve, do të thënë nuk është i krijuar nga fëmijët, sa është ajo që prindi do që fëmia të jetë i qetë, fëmis mos t'i mungoj asgjë, të jetë gjithmonë në qendër të vëmendjes, të mos ankohet kurrë, pra gjitha këto ndikojnë në jetën edhe patjetër në zhvillimin e raportin e po quaj e kontroll, se fjala kontroll nuk është e madhe, kujdesit për fëmijë, se edukatori është një kujdestar e fëmijës. Në kujdesin për fëmijët, kanë ndryshuar shumë stili. Ju po thonë në raport, në raport me mësuesit. Fëmijët në raport me ju. Me ne. Është më e vështirë sot të rri. Është pak po, është pak. Është më e vështirë. Pse? Absolutisht. Është më e vështirë. Kujdesesh për një fëmijë, se s'po them do të rrisësh një fëmijë. Po, të kujdesesh për një fëmijë në këtë, sepse fëmijët tani janë në fakt më, si mund ta shpjegoj, janë më me besim të vet, janë. Urdra? Më me besim të vetja, më... Po, ka një besim më të tepruar të vetja, ndoshta. Nuk din të kryojnë marrëdhënie sociale, nuk din... As midis tyre? Jo. E kanë të vështirë. Më të vështirë se 10-15 vjetë për para? Absolutisht, e kanë më të vështirë. Absolutisht. Se? E kanë më të vështirë, sepse janë mësuar në të shumë të nekohës të luajnë vetëm në shpi. Janë asociale. Të jenë, po, të jenë me dadon, ndoshta në shumë, në shumicën e rasteve, çdo gjë duhet ta kenë vetë ata, të mos ta ndajnë me të tjerët, pra, mungon shumë kjo lidhja, marrëdhënia sociale, fëmijët janë më të tërhequr, më të izoluar, nuk krijojnë shumë marrëdhënie sociale. Pra, dhe për këtë, më fakt, kjo është ajo pjesa që ka shumë. Mbështetje. Një minutë. A, ja, shife, me i pistolet në dorë, si kam qënë, në këtë unë që vitë duhet jetë aty, 73-ës, 74-a. Për shëmbull, kurse sot do kisha iPad-in në dorë, ta mbaja në sjetull. Doktor Belqi, ishte shumë shqetësuse çështja e miopisë. Ju besoj e njini atë raport, për se bëhet fjalë? Në fakt, ajo është një shifër e cila është për shumë publike, shumë e njohur ditë e fundit. Për ta saktësuar, ajo është një shifër që tregon prevalencën e parashikuar për vitin 2050, ku 52% e popullatës mendohet parashikimin. Kemi një pritshmëri po. Po pse? Me shumë gjasa kjo pritshmëri do realizohet sepse ne shikojmë tendencën. Tendenca është e verifikuar në studimet vit pas viti që bën. Vetëm një minutë, më fal, për edhe për kulturën time, por edhe besoj për shikuesit. Miopi dhe miopi e thellë, ku është diferenca? Miopia është çështje shifrash. Po. Ne ndajmë duke u lidhur te shifra që thatë ju, 52%, 10% e këtyre parashikohen të jenë me miopi të lartë. Miopia e lartë është një miopi me dioptri më të lartë dhe ne klasifikojmë si miopi patologjike ose miopia alta, siç shkruhet nëpër tekste. Dhe kjo është një miopi që nuk është thjesht çështje numri, pra nuk është se fëmia ka syze dhe okay, do ta korrigjojmë me syze dhe kjo jep një impakt. Është një lloj, është një lloj defekti i syrit. Është një sëmundje mirëfillt sepse ajo prek retinën. Dhe prek në minutë parë i kthysh. 10% e popullatës botës do jetë me këtë. Shoqërohet me dëmtime atrofike degenerative të retinës, të cilat lënë një impakt të përhershëm dhe nuk kanë janë të parekuperueshme. Ne po flasim për një shifër e cila unë nuk dua të krijoj, domethënë, ide shumë panikuese, por po flasim për popullatën. Ndërsa për grupeshat e reja është 80%. 80%. Në Azi kemi 90% aktualisht. 90% të fëmijë, pra, Azia dhe moshat e reja. Po, Azia është tregusi se ku do shkoj bota dhe Evropa në vitet ashme. 90% e moshave të reja kanë vuajnë nga problemet shikimit, miopia, po temi. Miopia. Po nga se ka ardhur? Janë bërë studime dhe në 8.000 vjeqarë, dhe në thonë janë marë studuar 2.000.000 8.000 vjeqarë dhe është parë që 10% e tyre, miop, 10% e tyre dhe në 18% në vitin 2000, a vitet e fundit, kanë zhvilluar miopi të lartë dhe kjo është shqetësuese. Nga se vjen? Nga se vjen kjo rritje shumë? Miopia, iPad-ët, nga telefonat, nga kjo apo? Ndoshta do ishte mirë dy fjalë për miopinë, fillimisht çfarë është miopia. Miopia është
një defekt refraksioni, pra një defekt kur fokusi ose fokusimi i imazhit ndodhet përpara retinës. Kjo ndodhet kur ka një diskordancë midis fuqisë refraktive të syrit. Në parantezë duhet të them që syri është sistem lentesh, pra ka një sistem lentesh që fokusojnë dritën në retinë. Pra ka diskordancë midis kësaj fuqie refraktive dhe gjatësisë aksiale të syrit. Pra shkurt imazhi fokusohet përpara retinës ose syri më i madh, a themi që të jetë më i kuptueshëm dhe më i thjeshtë. Nga se shkaktohet? Teorikisht, faktori genetik është ai që është kryesor. Akuzohet fillimisht, por gjithmonë më pak ai ka një peshë. Po pra, se sot nuk mund të thuash faktor genetik nëse flasim për 52%. Bile edhe në praktik ne konstatojmë që prindit vinë me fëmijë miop, edhe lind dilema që nëse kemi në familje, se kemi pasur. U hapën lavazë. Nëse kjo është për të marrë me rezerva, sepse para disa vitesh nuk ka pas potencial mjekësia të tillë që diagnostikohet miopinë sërgjyshit për shkak. Nuk ka pas kulturë shëndetësore që sërgjyshi të shkonte te mjeku. Po, ai ka shkuar te mjeku fare. Pra kjo merret me rezerva, po si të qoftë, edhe kjo rezervë ka një kuptim. Po sot te fëmijët, pajisjet elektronike ndikojnë? Pra mënyra jetesës, faktorët ambiental, janë ato që kanë ndryshuar në mënyrë drastike, dhe kanë krijuar këtë tendencë progresive të rritjes së miopisë. Kur isha i vogël më thoshin jo më shumë se 1 orë gjysmë para televizorit, edhe ishte me orar, mbanin prindërit atë. Ndërkohë sot televizori duket lule para telefonit dhe iPad-it. Ndikojnë tek syri këto? Këto janë faktorët, pra jeta, digitalizimi i jetës, sidomos tek fëmijët, përveç se ka arritur prevalencën, ka afruar dhe moshën e shfaqjes së miopisë. Pa, ka mundësi një prind t'ia heqë fëmijës nga dora iPad-in apo telefonin në momenti? Si? Patjetër që ka. Si? Pa dashur të ndryt. Gjithmonë, se unë do ta japja si këshillën moshta më vonë. I caktohet një orar fëmijës, ti do të qëndrosh në telefon, po themi 30 minuta ose 50 minuta. Dhe 10 minuta para fundit i bëhet lajmërimi i parë. Pas pak aktiviteti do ndaloj. Dhe fëmia përgatitet që ky aktivitet do kalojë, sepse ai është i përshtruar sikur prindi është 24 orë me fëmijën. Sot, siç tha Alketa, fëmijët prindi mund të jetë në punë, në dy punë. Por momenti që ti i jep alarmin e parë ose sinjalin e parë që ky aktivitet do ndaloj, ai përgatitet, sepse fëmia është i përfshirë aty. Imagjino kur luan video game. Po. Edhe thotë që ti je shkaktari pse unë humba ose unë nuk fitova sepse ti më ndërpreve lojën. Ndërkohë që kur i vendos një limit, edhe i bën njoftimin e parë, njoftimi i dytë, pastaj mbaroi dhe nuk ka më. Dhe nuk ka shtesë. Ai thon të lutem edhe pak, por që po kur prindi është në punë, vjen vërdall, nuk i rrit dot fëmijës. Unë i besoj integrimit social sa më të hershëm. Në çertë edhe në kopër sa më shpejt, 8-4 dhe normalisht në kopësh nuk ja jepni celularin, a? Jo, pa diskutim që jo. Se mbajmë poshtë plastikun. Kjo mund të ndodhë një kopësht në private për shtetë. Ajo që na shqetëson në fakt në kopësht dhe në çerdhe është pikërisht fakti që fëmijët ushqehen me celular. Ky është një problem shumë i madh. Ushqehen me celular, janë në shtëpi. Jo në kopësht dhe në çerdhe. Janë mësuar në shtëpi. Janë mësuar në shtëpi dhe prindrit. Në shtëpi e prindit çfarë atë çu. Absolutisht. Është problem, është problem shumë i madh. Dhe që haj kështu si quhen ato gjoksin e pulës në ato. Dhe problemi më i madh është që deri në moshën nga mosha 0 deri në moshën 2 vjeçare fëmia nuk duhet të ketë asnjë kontakt në mënyrë absolute. Deri në 2 vjeç asnjë kontakt. Deri në 2 vjeç nuk duhet të ketë asnjë lloj kontakti me celularin. Pra, në këtë rast mund të themi që është faj prindit sepse fëmia nga mosha 0 deri në 2 vjeç është në proces njohje të botës, të objekteve të botës, të natyrës, dhe nëse ti ja prezanton si prind, sigurisht që ajo është një objekt i cili jep shumë kënaqësi. Por normalisht duhet të jetë pak më lart se sa 2, po 2 është shumë pak pragu. Do të jetë minimumi 3 në kontakte shumë të rralla, madje jo telefon, por ndonjë se 1 minutë. Në 2 vjeç ka 0. Nëse prindi rri vetë në telefon, të dy prindrit rrin në telefon. Shef dhe gjyshen që hap Facebookun, tani se kam mësuar Facebookun. Si i kërkon fëmijës ti që vetë të reflektoj ndryshe. Se prandaj them stili i jetesës. Maksimumi deri në 3 vjeç mund të sugjerohet diçka që mund të jetë një film i zatimor apo diçka në televizor, por në afër telefonit jo. Sipas shoqatës, më fal, në të tilla raste duhet të jesh bashkë me fëmijën, të shoqërosh fëmijën duke parë atë pak minutazh që ti i vën dispozicion. Duhet të rish dhe ti me fëmijën. Absolutisht duhet të rish me fëmijën, po. Ndryshe nuk arrin nëse ndryshe nuk arrin që të vësh limite. Nëse nuk arrin të rish me fëmijën, është e pamundur që ti të bësh marrveshje me fëmijën gjysmorësh apo 24 orësh. Nëse nuk ke kohë fizike të rish me fëmijën. Se ti marr me një vetëm sekond, doktor Belçi edhe një herë. Ka mbrojtje kjo mbrohet si shpëtohet, vetëm duke reduktuar po quaj pajisjet e teknologjike. Sajta konsyrit nuk është se ka një limit moshë, në çdo moshë këshillohet, kuptohet moshat e rritura është pak egzageruar që ne të kufizojmë maksimalisht, por plasim për atë idenë e masës, në rast se gjejmë masën e durë do ishte ideale.
Pra, tendenca miopizimit është për ata që nuk janë, për fëmijët që nuk janë miop. Dhe prindrit duhet të sjellin që në momentin e parë që dallojnë, më fal. Por edhe për pacientët që janë miop, është për shpejtimin e miopisë ajo që favorizohet nga përdorimi i elektronikës. Edhe nëse e kanë, ajo vjen në një kohë shumë të shpejt, po? Për shpejtohet ose shkon në shifra më të larta. Ka një rregull ligja, nuk e di se si është aplikuar që fëmijët parashkollorë të gjithë kërkojnë vizitë okulisti përpara se të regjistrohen në shkollë. Dhe kjo në fakt vitet e fundit ka funksionuar shumë mirë, sepse të gjithë fëmijët në fakt vizitohen në moshë parashkollore përpara se të shkojnë në klasë të parë, dhe kjo ka funksionuar mirë dhe ka mundësuar diagnostikimin dhe testimin e fëmijëve që mund ta kapësh më herët, po mjekohet apo s'ka mjekim. Gjithmonë duke u nisur nuk është se ka një element që ka lidhje shkak pasojë me këtë, kanë faktorët e riskut që i përmenda dhe ato duhen eliminuar, sepse këto faktorë duke eliminuar nuk ka mjekim. Mjekim nuk ka. Doktor Todhe, të futem te pjesa tjetër. Po bëhen fëmijët që tani kështu. Çfarë mendon? Në fakt duke vazhduar pak atë që sapo tha paneli, është e zakonshme që sot të shikosh fëmijë 3 muajsh, të cilët përdorin iPad-in. Jo e përdorin, e përdorin më mirë se unë. Pa filluar të flasin ende. Pra ende ndoshta mund të kenë thënë vetëm ma ba dhe fillojnë dhe përdorin iPad-in. Është e çuditshme, po është e vërtetë. Po dhaftësia tyre për përfitur gjërat e teknologjike dhe të reja është e jashtëzakonshme. Unë personalisht pa dashur të jap një mesazh negativ në këtë mes, unë këtë gjë e mendoj si një lojë të humbur. Pse? Ne nuk do ta fitojmë dot këtë përballje me teknologjinë. Ajo që tha doktori është shumë e vërtetë. Është azia ajo që ne shikojmë të ardhmen ton mbas disa vitesh. Po, sepse dhe teknologjia atje ka arritur majat dhe zhvillimet. Është më e avancuar. Po. Dhe si e tillë ne do të shikojmë ngadalë pasojat tona edhe në Europën ton të plakur, por që ecën. Aziatikët janë dhe të shkurtër, nuk krusën kollaj, por në Europë që janë gjatë. Ajo që sapo tha kolegu përpara është shumë e vërtetë, por unë e shikoj vazhdimin pak të pamundur. Pra, ne do t'a njoftojmë fëmijën, do t'i themi nuk do t'a vazhdosh më këtë lojë, mbas në gjysmore do t'a ndërpresësh. Dakord, çfarë do bëjum tani? Do lexosh mësimet. Shumë bukur, prapë kështu do të rri. Pra, në qoftë se para 30 vjetësh, ne kishim nxënës, kishim 30 vetë në një klasë. Po. Në këtë klasë ishim vetëm 10 vetë, të cilët mësonin, ishim përpara librave gjithkohon. 20 të tjerët ishin nëpër PEM, ishin nëpër baçe, në rrugë për jashtë apo duke vrapuar, kush etj. Domethënë, këta 20 të tjerët shpëtonin vetëm nga fakti që këta të tjerët qëndronin në pozicionet e detyruara për 2 orë, për 3 orë, shtrirë, mbështetur, dhe kjo gjë, për mendimin tim, domethënë, në aspektin muskuloskeletik, fizik, ajo që më shqetëson mua nuk është teknologjia. Ajo që më shqetëson mua është pozicioni detyruar që këta fëmijë kanë. Për ndetur ullur gjithkohë, nëse për ndetur i përkullur. Ka dhe një pyetje tjetër. Të supozojmë se ju nuk po shikoni një iPad apo një celular, po rrini mbi libra 2 orë, 3 orë. A do të përfitoj fëmija të njëjtin deformim muskuloskeletik? Besoj edhe problemi me syrin është prapë i njëjtë. Jo sa të po. Eventualisht po. Ndofta në pjesën e syve. Jo sa iPad. Ka edhe elemente të tjerë, ka edhe elemente të tjerë të cilët ndikojnë, por në kuptimin muskuloskeletik përsëri ka fëmijë të tillë. Më kujtohet përpara 20 vjetësh në Charité në Berlinit, në një nga spitalet më të mira të Gjermanisë. Ishte shumë interesante fakti që mjekët atje ishin të shqetësuar se fëmijët kishin një zhvillim tridimensional të dorës, të lëvizjeve të dorës, ekzepcional. Por sistemi muskuloskeletik ishte gjithmonë më atrofik, pra gjithmonë më i pazhvilluar. Për arsye të përdorimit më të madh të dorës, për arsye të teknologjisë që atje kishte filluar ndoshta pak më herët se sa këtu. Tani po e vuajmë ne. Dhe tashti ne po shohim fëmijë, prindër dhe fëmijë të cilët shkojnë nëpër aktivitete sportive ndoshta në mënyrë të sforcuar. Nga ora 5 deri në orën 6:30 kemi sport, kemi futboll, pastaj pjesën tjetër jemi o përpara librave o përpara celularëve. Pra ajo që më shqetëson mua në kuptimin fizik të fjalës, si mjek, është fiksimi i këtyre fëmijëve. Ndoshta ne si prindër mund t'i edukojmë edhe në mënyra të tjera. Pra të rregullojmë kushtet e punës, që ata të kenë mundësi më mirë ta përdorin teknologjinë për të mësuar. Ndoshta libri mund të jetë një pjesë, pjesa tjetër mund të bëhet me teknologji. Ne, mendoj si shoqëri, e kemi të humbur luftën me teknologjin. Ta luftojmë, e kemi pak të vështirë. Të themu në atë në mirë, dani, se po the mund të shfrytëzojmë këtë gjë. Mund të këthem të gjejmë mënyra se si. Janë realisht evidente këto kërcënime dhe fëmijët? Unë mendoj që kjo është më tepër pjesë sociale. Po. Por ajo që shoh unë është kjo gjëja tjetër.
që dakord, këta fëmijë nuk dalin më, nuk shëtisin më. Po jo, edhe kanë drejt, se prindi ta nxjerrë fëmijën në rrugë, nuk e di ç'e pret. Edhe kanë të drejtë. Makina ku vende shumë nuk ka ku mund të luajnë patjetër. Kemi fëmijë gjithmonë më tepër obez. Kemi fëmijë me dhimbje shpine, kemi fëmijë me skolioza, kemi fëmijë me deformime nganjëherë, domethënë serioze, të cilët mund të kenë nevojë edhe për trajtime më pas. Dhe hajde ta gjejmë. Është ulur mosha e trajtimit? Mosha e trajtimit fillon. Pra që do thotë fillon që në mosha më treja? Gjithmonë rreth moshës 9-10 vjeç. Moshat më parashme vuajnë më tepër nga problematikat e tjera. Po. Më tepër syt, në kuptimin mjekësor të fjalës. Por obeziteti, pra mos lëvizja, që është një nga problemet, mos marrja me sport, e ngrënë e ushqim, e keq, madje unë do fusja këtu edhe stresin. Janë fëmijë gjithmonë. Fëmijët kanë stres. Janë fëmijë gjithmonë më tepër me stres. Vlera shumë të larta. Janë fëmijë gjithmonë më tepër me stres. Stresi. Një statistikë të vogël, përpara 4-5 vjetësh, kam lexuar një artikull shumë interesant, 1 në 5 fëmijë në Vjen, që ne mund ta marrim si etaloni i edukimit. Po. Flasim për fëmijë nën universitar. 1 në 5 fëmijë ishte i bulluar. Mirë, ajo po. Po, kjo është një stres më vete, kjo i detyron fëmijët të mbyllen. Kjo i detyron fëmijët. Sepse rrjetet sociale sot i kanë dhënë një mundësi të jenë më të ekspozuar përballë kësaj. Ja do prek dhe ushqimin dhe do të kthehem edhe kjo pjesë. Feteja e të mërshme për ditë me kalamaj. Për të gjithë, për edhe për të rritur edhe për fëmijë, po. Chicken nuggets, french fries, patate të skuqura, gjëra të thjeshta, po, askush nuk do të haj zarzavate dhe gjëra nga fëmijët, çfarë po ndodh? Në çfarë niveli është obeziteti? Obeziteti vazhdon të jetë në rritje, edhe për fëmijët, çdo raport vjetor që vjen, qoftë nga Instituti i Shëndetit Publik, qoftë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, tregon pra është trend botëror, jo vetëm tek ne. Po. Do të thënë raporti vjet i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Shqipërinë e nxorin në vend të dytë në rang evropian për mbi peshën. Të dytën në dytë në Europë ne për mbi peshë. Në Europë dhe fëmijët i kishte, do të thënë, ky ishte një raport që parashikon që në vitin 2035 mbi pesha tek fëmijët do urriste me 6.7%. Pra ne nuk flasim as për zbritje shifresh, as se po rrim në të njëjtën pikë, por flasim gjithmonë që jemi në rritje, edhe për moshën adulte dhe për fëmijët. 6.7% deri në vitin 2035. Si fitohet kjo betejë me fëmijën? Fatkeqësisht. Se disa herë vjen cielli piramidë, thua këtë piramidë, ne fëmia ta merr piramidën ta kthej me kokë poshtë. Po, si do zgjidhësh? Tani kot të themi që domethënë kultura. Ti si ja ke bërë me fëmijët? Kultura aliment e ushqimore, nutricionale fillon në shtëpi, fillon në atë tryezën e shtëpisë. Tani siç u folën shumë këtu, u fol deri tani për imagjino një prind që është me nxitje sipër me ikje që shpesh e shpesh porosit një gjën restorant ose poshtë. Po edhe kjo ideja që të japim një lek fëmijës, bleçat blesh me idenë thjesht shuaj urinë, ndërkohë që ne ushqehemi për të përmbushur gjithë vlerat ushqyese dhe kur kujdesemi ne të rriturit, imagjino një kujdes edhe më të madh që duhet kemi fëmijët që janë akoma në rritje. Kush është më i rrezikshëm për fëmijët? Si? Kush është ushqimi më i rrezikshëm për fëmijët? Po, sheqeri dhe yndyra, yndyra hidrogenizuar, yndyra trans që vjen pikrisht nga produktet e skuqura, burger, patatina. Kush problemi më i madh për fëmijët? Shumë ushqime të konfeksionuara që kanë edhe aditiv, kolorant, vaj palme, domethënë flasim për. Po sheqera? Edhe sheqeri patjetër. Domethënë sigurisht ato nëse ka një për fëmijëve çokoladë jo, i kemi dhënë me çokoladë. Po, nëse ai e ka përditshme në rregull me fruta perime, me gjellën, me po, produkte të shëndetshme, po themi, nëse ha një çokoladë si snack, nuk është se i bën problem, po një fëmijë që e nis mëngjesin me çokoladë, e patatina, e gjëra të tilla, soflaqe, normal që ti si ke vepruar vetë me fëmijët? Unë me shumë durim. Me shumë durim, ja ke dal? Ja kam dal. Ja ke dal? Po, sot ja kam dal. Që nga rast po. Për të studuar pastaj. Deri tani ja kam dal. Deri tani. Alketa, është e vështirë me fëmijët kur ju shqeni? Se kam përshtypjen që kopshtet dhe çerdhet kanë një një racion të studiuar, pra ndërkohë një pjesë e tyre mund të jenë fëmijë që në shtëpi kanë regjim tjetër ushqimor. Po më lehtë në kopshtet sepse ata shikojnë nga njëri tjetri. Ai shikon që edukatori apo jep fasule, po them shokut ose shoqes, ky po ha fasule, ta hash fasule, nuk ka asgjë të keqe, mund të ha edhe unë. Në shtëpi është pak më e vështirë sepse do bëj teka edhe prindi ose s'ka kohë ose i dhimbset ose për shpejtësi se nuk ka nerva ta duroj i bën një vezë të skuqur apo një patate skuqur. Durimi, me durim bëhet. Po që kopshti është më lehtë sepse shikon njëri tjetrin edhe han gjithë. Kanë ndryshuar në stilin e ushqimit? Po, kanë ndryshuar shumë. Menuja është më përpara ka qenë një menu tjetër, tani është më shumë e strukturuar, mirë e studiuar nga
e hanë. Në fillim ishte problem me tërshërën. Se? Me, nuk ishin të mësuar, nuk ju shionte. Sa mësuar ma tërshërën? Ndërsa tani po. Po mirë prindrit tani ju fusin në i çokolat, në i patatin në gjep? Nuk lejojmë, është pa mundur. Jo, jo, nuk lejojmë. Nuk lejojmë. Jo. Ashtu, ë? Jo. Edhe? Edhe kur organizojnë ditë lindje, për shembull, ne nuk i lejojmë asnjëherë të hanë as torta, as produkte të tjera që mund të. Ka filluar tani kjo rregull, as torta nuk sillen. As torta, po, sillin tort, por e marrin përsëri mbrapsht. E marrin mbrapsht tortën sa për të fryrë qirin. Po, ndërsa un personalisht aplikoj kekun e bërë në shtëpi. Mund të si kekun e bërë në shtëpi? E bën mami. Ne themi gjithmonë. A pse ai është i mirë? Po, ai është i mirë, po, patjetër, sepse fëmia asiston edhe në bërjen e kekut. Për, gjithashtu na tregon se si e kanë bërë, çfarë kënaqësi e kanë ndjerë, çfarë aromë ka, ta hajtë ta provojmë të gjithë dhe krijohet një marrëdhënie shumë e bukur. Dhe ky nuk hyn tek problematikat, keku gjyshes. Po një kek i freskët në shtëpi është 1 milion herë më i mirë se sa një kek që i konfeksionuar apo me shumë atë që përmenda me kolorant apo me shumë përbërës të cilët normalisht nuk janë. Me konservante, me gjëra tjera për të rezistuar. Një kek i thjesht në shtëpi është gjëja më e mirë që t'i japësh fëmijës për në shkollë. Po qoftë edhe një tost i bërë në shtëpi, është shumë më i mirë se sa një hamburger apo suflaqe e bërë. Në rrugë. Tani ti mund thua jo po koha, komoditeti, po për e gjithje. Hap televizorin shef hamburger. Hap YouTube-in, shef ata që hanë patatina. Biznesi do bëj punë vetë, do bëj marketing. Po, ky është presioni, se ky është presioni i përditshëm. Kam përshtypjen fëmijët më shumë se me prindrit rriten me njëri tjetrin, sidomos në far moshe. Po shkojnë mbi 5 vjeç, nuk është më ndikim i prindit aq i fortë. Është më shumë ndikimi i shokëve dhe shoqeve. Po, ushimi në kopshtë është jashtëzakonisht i mirë, janë disa vakte të strukturës së mëngjesit, është frutë. Jo, pranoj nuk i hyj kësaj. Problemi është a e pëlqejnë këtë lloj ushimi? Po, e pëlqejnë. E pëlqejnë jashtëzakonisht dhe mund të themi që han aq mirë sa shpeshherë dhe ne ngelemi pa fjalë. Ashtu, ë? Po, gatuajnë shumë herë thon fëmijët që gatuani shumë më mirë se në shtëpi. Supa e mamit nuk është kaq e mirë sa supa e kopshtë. Fasulja nuk është kaq e mirë sa fasulja këtu në kopësht. Po, po, edhe unë bajmën ku shkoja në zborë, më pëlqenin makaronat më shumë se shtëpi, se i skuqenin makaronat dhe e po, kjo është, kjo është pra marrëdhënia sociale, kënaqësia që ndjen brenda një komuniteti të caktuar që më nxirr listën më shpinë, po, fal. Jo, kaq. Kjo është pjesa. Po ti nuk ke vështirësi që ti ushqesh, domethënë nuk ka. Jo, absolutisht. Jo. Vetëm në rastet kur fëmijët vijnë nga shtëpia. Nëse fëmia vjen nga çerdhja në kopësht, është shumë më e thjeshtë që të përshtatet me ushqimin e kopshtit. Sepse është mësuar që në moshën 6 mujore që po kur vjen direkt në kopësht? Kur vjen direkt është jashtëzakonisht e vështirë. Është e vështirë, po, pse? Po, janë shumë refuzues, nuk ju pëlqen derisa mësohen. Po kjo është një fazë shumë e shkurtër. Kanë ka dashur. Po, 3 vite ka qenë. Fëmijët sidomos kur vetëm kanë gjë, nuk besoj se ka prind që i jep ushqimin e keq vetë fëmijës me konsciencë. Jo, ja jep ose i s'do ta mërzisi, ose i duket më i lumtur fëmia me atë. Po niset edhe me idenë për derisa e bën shumë, se mos ta bëj edhe unë, ja, siç po han edhe të tjerët, shokët e tij, le ta ajë ai kështu. Iris, problemi i Iris, fal. Problemi i jetës asociale. Dikur ka qenë shumë sociale. Domethënë në çdo pallat, po marr pallatet, fëmijët ishin o të shkallët e pallatit, o të hyrja pallatit, o para pallatit, ose në përkopshte, në përqerë dhe pjesën më të madhe të kohës. Sot kjo është më e limituar. Dhe në fakt aty do ta mirë. Ti ke të merr, të hapësh derën e shtëpisë dhe të çofësh i fëmia del vetëm. Nëse do bëni një fotografi të asaj që ju tha që ka qenë fëmijëria e secilit nga ne këtu, ajo që mund të shohim është njësh në rrugë dhe jo makina në rrugë. Pemë edhe hapësire përbashkët shumë herë më tepër se tani. Në çfarë dimensione është kanë distancat largëta për të parë me gjithë ato kombinacione se tani shef do të shef nga pallati një element të thotë që vuan Azia u përmend gjithë botën. Pardje desha tyja, desha shkoja në një adresë, pash që aq shumë ishin gjithë pallate sa duhet hecë se kështu për të hyrë në mjedis pallateve, nuk hecej më drejt. Kështu që në strukturë dhe në mjedis kemi një ndryshim total. Elementi i dytë, ka ndryshuar shoqëria, shoqëria e mundëti, domethënë ka ndryshuar mënyra se si ne ndërtojmë marrëdhëniet familjare. Nuk kemi më familjen tradicionale gjërë, kemi për herë më shumë familje me një fëmi, dhe aqë më tepër kemi aqë më tepër fëmi të cilët rriten nga një prind, dhe me marrëdhënie jo të shëndeshme me pjesën tjetër të familjarëve, që është një element tjetër edhe më i madh me që më përmendëm më përpara nëse kemi apo jo ankthe dhe stres të fëmijës. Një element tjetër po prapë referuar... Jo, thash për fëmijët, sa ankthe dhe stresin të fëmijës. Absolutisht, në normat më të larta dhe sot ne kemi
një në katër adoleshentë sot ishte me probleme shëndetit mendor. Tani, vetëm një pyetje kam, duke parë jetën tradicionale. Besoj publiku që ishte aty, kur i ka rritur fëmijët, ka qenë në një apartament vogël, një dhomë, dy dhoma, në atë apartament rrinte gjyshi, gjyshja, babai, nëna, fëmijët. Shumica pinin dhe cigare brenda shtëpisë, tani ti jemi koshient, edhe hapnin pak dritaren, po edhe nuk e hapnin. Po të bëje shumë zhurmë, hajde në shpullë, thoshin pushorri aty, kurse sot mas fëmijës bredhin gjithë prindrit dhe gjyshit. Edhe pra pse duhet ta ketë stresin sot dhe s'duhet ta ketë? Jo, dhe shpulla është vëmendje. Vëmendje e gabuar, po është vëmendje. Sot fëmijës nuk i flet askush. Si nuk i flet? Në sensa nuk janë përgoditur, mos keq kuptohen, edhe nuk janë. Okej. Ja, patjetër, patjetër. Sot fëmia ka shumë pak marrëdhënie dhe ato marrëdhënie që i ka kryesisht me kujdestare. Dhe kur them që nuk ka marrëdhënie, kishte kujdes nga gjyshi, nga gjyshja, e pyeste si kalove, pyeste u vrave, u lëndove, çapo shef, çapo bën, ku do vesh. Mos ja themi mamit dhe babit këtë kur grisje në gjë ose bëjë në gjë. Pa i ndihet i mbrojtur dhe i sigurt, sepse ambientin në të cilën ai është duke rritur është aty për atë. Po. Ndërsa sot ne kemi fëmijë të cilët janë të ekspozuar ndaj kujdesit. Kam përshtypjen mos dhe kujdes janë dy fjalët që fëmijët gjejnë më shumë. Po patjetër. Mos dhe kujdes. Po. A jemi duke rritur një fëmijë të shëndetshëm? Sepse të dalin rrugë duhet të thuash kujdes. Kur merr taj do të thuash kujdes. Po i trëmbra do dalësh. Kur telefonin do thuash kujdes çfarë shem, domethënë kush ka. Mos los, mos e bëm, mos u hidh, mos. Po do mund të them, kujdo një të rritur i sot 10 herë në ditë mos dhe kujdes. Do jesh i trëmbur sigurisht që do jesh i trëmbur. Domethënë, parimisht ne nuk është se po rrisim fëmijë të lumtur. Mos fjala lumturi është fjalë e madhe. Po ne nuk po japim mundësinë dhe sigurinë mjedisit social, emocional, ambiental që të rrisim një fëmijë të shëndetshëm. Dhe të kalojmë pastaj pa diskutim të të ushqyrit të shëndetshëm, tek kujdesi me mjetet dhe me pajisje teknologjike dhe të një mëri faktor është tjera. Nga se vjen kjo? Po? Ti sot ke prindër të cilët i duhet të vrapojnë në këtë lloj trafiku dhe të bëjnë më shumë se një punë. Kemi prindër të cilët vinë nga një sistem punësimi me norma shumë të larta stresi dhe ankthi. Patjetër. Domethënë të gjithë dhe mos harroni dhe në një presion të vazhdueshëm që në perëndim është shumë më i ulët se në Shqipëri. Të frikës që unë vënë në punës. Domethënë ky është shqetësimi më i madh që ka një njeri sot. Po ti dhe kur je në punë, në shtëpi ti zërë se je në punë, se të bie telefoni, të vjen emaili dhe një mori faktor është të tjerë. Dhe po bëj çfarë do ndodhi. Dhe jemi kaq shumë të ekspozuar ndaj informacionit jo të shëndetshëm prindrit, të cilët në një mënyrë ose në një tjetër do të duhet ta transferojnë te familjet, te fëmijët ankthin e vet. Fëmia përjeton çfarë do lloj emocioni që prindrit kalojnë. Dhe prindrit janë aq shumë të zënë me ritmin e tyre të jetuarit saqë e kanë të pamundur të merren me emocionin e fëmijës. Kështu që ne nuk do vemi sot e një fëmijë i rritur nëse fëmia nuk di të lexojë emocionet e veta. Kush fëmi sot e ka pyetur fëmijën që si u lumturove? Soli, par. Si u lumturove? Çfarë ndjeve që u lumturove? Pse patë frikë? Pse thua është frikë? Nga se të erdhi frika? Si të erdhi frika? Jo, s'ka njëri nerva të merret tek shumë sot për emocionin. Kështu që pa diskutim, një fëmijë i cili nuk di të njohë dhe të adresojë emocionet e veta, do të jetë një fëmijë me norma shumë të larta ankthi dhe stresi, i cili më pastaj në moshën adoleshencës do vinë në këto shifra që ne jemi gati në 23% të adoleshentëve të sotshëm kanë probleme shëndetit mendor. Dhe kjo është një element që ti nuk e ke e adoleshentëve të sotshëm kanë 23%. 3% të adoleshentëve të sotshëm në rang botëror, flas nuk flas në rang shqip. Shqipëria ka shifra. Okej, të sqarojmë. Edhe mund të jetë më lart. Po si di, mundet. Kjo është plus edhe më alarmante. Kjo është turp këtë, nuk flasin për këtë çështje. Edhe kjo është shumë alarmante dhe nuk e kemi fare as në listën. Ton sigurisht që janë të gjithë problemet fizike, të cilat shkenca dhe mjekësia. 23% fëmijëve me adoleshentë. Adoleshentë. Ata adoleshentë. Kjo lidhet edhe me tranzicionin. Absolutisht shoqëria jonë e nesërme do vuajë norma shumë më të larta dhe të frikshme të marrëdhënieve ndër personale dhe ndërpersonale dhe sociale. Në norma të cilat ne nuk do dim t'i përballojmë. Po pse? Nëse duhet të kishim një shembull nga perëndimi, siç foli doktori për ose siç foli doktorët për çështjen e Aziz. Sepse... Pra, kush është shembulli që ne do marrim për të parë? Kush është pasqyra që ne do shohim të ardhmen tonë? Ne të them tani një element tjetër të pasqyrës. Nëse në kohën tonë nuk besoj se kishim hom, njerëz që flinin në rrugë, nuk besoj se e kishim të gjithë. As tani nuk kemi. Nuk kishim fëmijë të cilët lypnin nëpër rrugë në moshën tonë. Nuk ishin fëmijë të cilët ishin në këto norma të mënjanimit, të bullizimit, edhe të braktisjes në normat që i kemi sot. Kjo është si fenomen një përgjithshëm. Si fenomen... Tjetër, po dhe brenda familjes në total nuk ka pasur këto norma. Edhe praktisja të moshuarve nuk ka qenë normat e sot me... Do më thënë ti, po të marrësh, kjo është stil jetë që imponohet dhe në gjitha raste, diku mund të përbalosh, diku se përbalon dotë.
Edhe ushqimi nuk ka qenë ky që kemi sot. Por fëmia kputet atje ku është më e dobët. Dhe individi më i dobët në familje, sigurisht fëmia. Kështu që këtë lloj pavëmendësimi që ne kemi, do të na duhet pa llogaritur një kategori të madhe fëmijësh që nuk është e vogël në Shqipëri, që rriten me prindër emigrant që nuk i shohin prindrit me muaj apo me vite, se ky është një fenomen që është kudo i pranishëm. Po mos flasim për fëmijët të cilët vinë nga familje të varfëra. Ja, ajo është patjetër. Domethënë mos dhe këtu po i referohemi një Shqiprie të lumtur, se kemi shumë fëmijë të cilët sot i kemi. Lumtur mbase jo, me Shqiprie relativisht më normale. Normale, mesatare. Kemi fëmijë sot të cilët vinë nga lumturia dhe Shqipëria janë çik kanë nuk shkojnë mirë në balancë. Kemi fëmijë të cilët vinë nga familje të varfra, ekstremisht të varfra, të cilët nuk kanë as akses në edukim dhe në arsimim. Të cilët këto që ne përmendim janë të kaluara në imagjinatën e këtyre. Po, ata nuk i përballin ndoshta drejt për drejt, por ne po flasim për një. Kurse nëse flasim për këtë trendin e përgjithshëm aktual, ne duhet kemi në konsiderat faktin që fëmia është për herë më tepër izoluar dhe pikërisht ja ka ofruar teknologjia izolimit. Ai është vetëm me pajisjen e vet ndaj të cilës sillet dhe edukatoria, janë më pak social se sa kanë qenë fillim. Ndaj të cilës sillet është shumë mirë. Nuk ka mundësi që të luaj gjatë gjithë kohës me bashkëshatarët e vet. Në shkollë, në klasat e para fare, se në kopshin nuk e kujtoj mirë, me thënë drejtën, ne mblidheshim 2-3 fëmijë për të shkuar në shkollë bashkë. Nuk e gjenë. Pa pasur shoqërinë fare nga prindrit. Te cepi i rrugicës, mblidheshe 3-4. Dhe me këtë që lënë të rruga, ti mund të ktheheshe. Ajo, nuk ishte fare problem. Do të thënë, niseshe grup, nuk të niste prindi që. Sot kjo s'të ndodhë. As nuk të niste, as nuk të priste. Kurse sot, ne kemi izoluar. Si? Qëfar klasë e ke vajtur me shokët shkollë? Klas parë, më thëmë? Klas parë, klas dytë. Mendon se një prind mund ta lejoj fëmin e tij jo, klasë parë? Jo, nuk e lejon. Kam përshtypjen dhe në kopsh mund të jem nisur në një herë vet, po këtë kam të sigurt se kopshi nuk e kujtoj. Është pamundur, aspekti fizik, dimensionet e jetës, mënyra e jetës. Po, siguria e përgjithshme. Jo, siguria e përgjithshme. Ndoshta nuk do të në gjitha shoqëri. Ndoshta në shoqëri. Mendosh lësh fëmin tënd. Aq më tepër distanca me shkollën. Elë, në kantonet veçanta sot në Zvicër, elë. Jo, jo. Në kantonet veçanta sot në Zvicër ke mundësi ta lësh. Jo, jo, kantonet veçanta në Zvicër, po, edhe në Suedinë, edhe në Shqipëri në zona më rurale, në zona rurale. Edhe në lokalitete të vogla është akoma pranishme. Po, në komunitete të sigurta, sepse po them tani emra qytete, që kanë parë vetë, sy qytete të vogla akoma fëmijët lëvizin vetë. Komunitetet e sigurta. Janë më relativisht më të sigura. Ne flasim kryesisht, vetëm kemi parasysh gjë. Që në vitet e fundit, dhe jo në 30 vitet e fundit, po në 50 vitet e fundit, popullata në gjithë globin po përqendrohet në qytetet më dha. Do të thënë dhe qytetet e mëdha po shtohen me geto të mëdhaja, me slame, do të thënë, kështu që ne flasim për këtë tendencë që do bëhet tendencë botërore. Këtë tendencë botërore ne nuk mund të izolohemi. Dhe këtu njerëzit do përqendrohen Tiranë, Durrës, Shkodër, Elbasan, pra qytetet e mëdha. Jo, dakord sa me faktin që ne kemi luftë të humbur teknologjinë dhe ne kemi luftë të humbur zhvillimet në përgjithësi të gjitha llojet. Ne po humbim me syt, duket kështu. Në gjitha llojet e zhvillimeve, ajo të cilën ne kemi mundësi ta fitojmë është pikërisht betejë me kulturën. Me kulturën dhe me edukimin. Dhe kur them çështja kanë fituar betejën thotë nutricionistja, po ti e një. Dhe fëmia jot sapo të vjen një mjedis i cili nuk e stimulon dhe nuk e mbështet atë sjellje të shëndetshme, do jeti i dyzuar dhe do vuaj presionin në shëndet. Në shëndet, gjitha linda si kanë thënë fëmijëve këtu. Jo, jo, themë. Që shkjo mami që këti që stjep qokolatë. Jo, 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 jo nuk të drejtim, jo nuk të drejtim. Jo, jo, po edhe, jo dhe kjo është pjesë. Në drejtim të regullë. Por nërko ka edhe ato fëmi që thonë, Samir, mami ta bënd ty këtë kekun një ditë, po një ditë, jo në epe dhe neve, se mami jos në a bënd, kështu që barin kërë mështrime gjithmonë. Si? Bën dhe kek. Po pa tjetër, unë zhërëm 6 mëngjesit, bëj keku njerë, pasaj vazhdo puna. A, mirë, po mi të që nga regull pasaj, pas gabu. Autizmi. Ishte e frikshme statistika. Sigurisht që çështjet e autizmit absolutisht kanë ndikuar dhe janë çështje të cilat janë rritje. Ka shumë studime që lidhen që nga dyshimet për vaksinët deri tek mënyra stili jetesës, ushqimi. Po nuk është pak, ëh. Një në 125 veta, nëse kujtoj mirë Shqipëri. Ka një dhënë, sepse autizmi është spektër. Një në 80, ka kaluar edhe... Një në 80, ka kaluar edhe përqindjen e epilepsisë. Po, autizmi është spektër. Dhe në momentin që bëhet diagnoza diferenciale, pra është zgjeruar, është akoma më i gjerë. Nëse dikur... Shikon, nëse dikur spektrin e autizmit e shikonin vetëm në diagnozën diferenciale që bënin atë që është klasike, pra, me duke testuar me ecjen, duke testuar me orientimin, me gjitha sjelljet, sot është shtuar akoma shumë, pra edhe çështje që më parë konsiderohen si prapambetje lehtë mendore, sot mund t'i... Ato që ne thoshim është çikë ngadalë, i bonuar, zgjeruar hapësira klasifikimit të çështjeve të autizmit.
Ndaj edhe kjo është në aspektin e shifrave që diagnostikimi që e rrit numrin. Pra ka qenë prezente diagnostikues, patjetër që kanë qenë prezente më përpara, nëse ne kemi patur një çështje tjetër ndaj çështjeve të shëndetit mendor në vitet më përpara, pra i klasifikonim si prapambetje mendore, skizofreni dhe një sërë tjera lloje diagnoza që ne i vendosnim. Sot ne i vendosnim dhe quhet spektër sepse është shumë e gjerë në aspektin e diagnostikimit të integrohen mirë personat me autizëm apo varet nga shkalla e autizmit. Shiko, besoj që në Shqipëri ka një problematikë e cila është karakteristike për vendin tonë që shpeshherë prindit refuzojnë edhe kur dallojnë shenjat e para. Sepse sa më shpejt që ti ta dërgosh fëmijën, po, dhe e kanë problem sepse mendojnë shpeshherë janë edhe këto besime që kanë që jo po do i vit çigoja më më vonë nëse edhe një mbesë jona fliste më vonë. Po, po. Po gjen një rast edhe gjyshja ime ka pas një nip që kshu ose komshiu. Edhe presin kohë dhe sa më shumë që ti vendon kohë në diagnostikim apo për ta dërguar tek specialisti për të bërë vlerësimet e duhura, aq më shumë kohë humbet. Por progresioni edhe në Shqipëri fatmirësisht kemi qendra të cilat janë specializuara për të ofruar shërbime pra me grupe multidisiplinare duke filluar nga logopedi, punonjës social, psikologu, pra duke ofruar shërbime ndërsi dhe Shkilla me mirë që jebet një prindi është i vëmëndshëm dhe vepron kohë. Shumë i vëmëndshëm në shenjat karakteristike që janë, pra qofte dhe në vonesën e të folur, qofte dhe esja me majë dhe gjishtave, qofte dhe mungesa orientimit, apo kur ti e thret në emër që nuk përgjigjet. Pra janë disa element shumë të vegjël, cilët ti nuk është të thënë që gjithmonë të alarmosh, por që të pak të më mirë që të bësh një diagnostikim dhe t'jesh akoma më i qetë, në mënyrë që ti japësh gjithë atë hapësirën e duhur për ta kapur në kohë, për ta trajtuar, sepse progresi i përmirësimit është shumë i madh tek rastet që kapen shumë shpejt. Është më i madh. Neglizhenca pra humbja e kohës, në neglizhencë dhe në vonesë ty të humbet kohë dhe në rikuperim. Dhe ka raste goxha të mira suksesi, të cilat kanë avancuar dhe sigurisht frekuentojnë shkollën, janë përmirësuar në aftësitë e tyre fizike, në aftësitë e tyre në kapacitetin intelektual, pra në çdo aspekt janë përmirësuar goxha. Dhe janë integruar shumë mirë. Dhe kjo është arsyeja sepse gjithmonë kërkohet nga prindi që të jenë vëmendshëm. Po them një gjë që lexova, përveç faktorëve gjenetike dhe faktorëve të tjerë në një listë të tërë, një faktor shumë i rëndësishëm që kishte ndikuar ishte ndotja e lartë mjedisore. Po, jo patjetër. Dhe agjentët e lartë kimik, autizëm, ndikon shumë gjëra. Po, me që po diskutojmë autizmin, agjentët e lartë kimik, të cilën gjenden në mjedis, në ajër, në ujë, në të dhe një pjesë e konsiderueshme e ngarke dhe e metaleve të rënda le të themi kështu, të cilët ndaj cilëve jemi të ekspozuar, Shqipëria ndotjen sado që e kanë, nuk e kanë nivelet e vendeve me industri të zhvilluar që kanë një ndotje shumë më problematike. Po dhe matjet nuk është se i kemi dhe i shumë serioza. Se sot shkon tek zogu i parë, e mretesha Gerardin, që se shkon tek fabrike mjellit, në blok, që është zona militarit e 21, ndotja është jeshtë zakonshme nga djekja nga automjetet. Po është vetëm ndotja nga automjetet. Ndërko që Shqipëria ka numrin më të vogël të automjeteve në Balkan, për fry bobulate, dhe ka industrin zero të prodhimit. Lendi janë edhe ushqimit, janë edhe lojrat, janë edhe veshja, janë edhe kimikate që ne kemi, më falë, po të rëjyrë, por janë, gjithë gjë që ka të bëjmë aspektet kimike dhe me metale të rënda, pra qoftë dhe pajisje të çlirojnë ndonjëherë, dhe lodrat, dhe rrobat, dhe veshjet, kanë metale të rënda në përballje. Po diskutim, po Europa perëndimore është përballur me qmyrin edhe me industri dhe rënda deri në vitet 80-90 kur filluan të marrin masa. Por edhe është rritur. Edhe janë rritur në mirë rast në zhvillimin e industrisë. Jo, të njëjtën gjë, po flisja për mikroplastikën, për obezogjenët që janë faktorët ambientale. Ja, këtë asaj gjë. Puna e të folurit fëmijëve. Po shtyhet në kohë apo po bëhen po flasin më shpejt si pasojë teknologjisë. Çiko, nga që nuk kemi studime nuk e përcaktoj dot, po siç thash më përpara, më ka qenë kjo kultura që hajzën dhe i vigoja më mërnes edhe nuk evidentohesh nëse nuk diagnostikohesh në kohë. Ka qenë një mini kopësht apo mini qërë dhe brenda familjes edhe kalonte duke nëzitur në bashkëveprim me motër nëse me vlaj në të madhë, sepse fëmija e mëson gjumë në antimitimit. Sot ka rritje në duke pa diskutim, sepse kemi një kulturë më të madhe shëndetësore, prindi gjithmonë më të për shqetsojnë ose kërkojnë e corin më të mirë të fëmijës tyre dhe pyesin, ose vin e para është kultura shëndetësore, edhe më të informuar, pa diskutim, po në njërë më të ngatrojnë. E kërkojnë më shumë prindit sot. Edhe autizmi është së mundi viteve të fundit. Pra, në që fëse nuk është par trendi më në botën zhvilluar, në industrinë zhvilluar, më për para pra autizmin, sepse nuk ka qenë diagnostikuar. Po, është vonesa në diagnostikim. Kështu që
si qishtë ajo e miopiste, gjyshi, stërgjyshi, ti mungese e diagnostikimit po. Prindit duhet kemë parasysh që fëmija e fjalët e para e ka në moshën 1 vjeç. Por para se të shkojmë aty, në moshën 1 vjeç është janë fjalët e para. Po. Para se të shkojmë aty, e para është kontakti me sy, kur nëna e ka fëmijën në gjie ose e marr ose ndoshta edhe babai e merr përpara. Si në këtë rastin këtu për shkakun, dhe shikon kontaktin me sy të fëmijës apo të ndjekur. Komunikimi i parë është ai me sy, ë? Komunikimi me sy është i parë. A e shmangë shikimi, ka shikim tangencial, apo të shikon drejt në sy dhe është i thjellë? Po shikon drejt në sy, jemi okej. Okay. Jemi okej. Okay. Momentin që shmangë shikimi, dhe pse ke për balë, dhe do të shofi ty nëmaj që aji shikon tangencial. Fillon shenja të që mi ketë probleme. Është një merak që duhet të konsultohet pa tjetër me një neuropediatr ose neuropsikiatr infantil. Pastaj, do pritur për fjallën e parë deri 18 muajsh. 18 muajsh? Po, ka një tolerancë dhe në 18 muaj. Për fjallën e parë? Për fjallën e parë, qoftë se nuk ka ardhur. Dhe gjithsesi, kontakti me neuropediatrin duhet pa diskutim. Ka njerëz që thonë që fëmia im duroj, po foli me fjalë plodha mas 3 vjet. Pa diskutim. Ndodh, po nuk duhet ngjelim peng të këtë. Po nuk duhet ngjelim peng të kjo. Domthonë, duhet dim që në moshën 2 vjeç fëmia fillon të flasë me dy fjalë, edhe nëse nuk ka ardhur prapë, kemi një alarm që duhet konsultohet me neuropediatrin ose me logopedin. 30 muaj duhet i ketë 50 fjalë, nëse nuk i ka prapë, duhet të është një problem. Po, ndoshta trajtimi logopedik përgjithsisht, ose rekomandohet fillojnë moshën 3 vjeç. Fëmija është 3 vjeç. 3 vjeç. Po. Që mund të fillojmë terapinë logopedike dhe fëmija nuk mbi ngarkohet shumë deri në atë kohë. Ne i stimulojmë gjithmonë ose i këshillojmë prindit që të nxisin komunikimin me fëmijën e tyre dhe ta stimulojnë me çdo objekt që mund të ketë përreth fëmija ose çdo gjë që shikon mundet që t'i komentojë dhe të ndërtojë një lloj raporti. Në mënyrë që të shohë dhe reagimin e fëmijës. Alketa më kërkoi fjalën për Jo, në fakt doja të thoja që fëmijët në moshën, të paktën në moshën e kopshtit, flasin shumë gjuhuaj në anglisht. Po, tani, dhe këtë kam bërë. Fëmijët sot komunikojnë me njëri tjetrin më kollaj në anglisht se sa shqip. Po, është një problem që nuk e di, a e kanë nga teknologjia, absolutisht, nuk e di. Është mësuarit mekanikë, e cila vjen si pasojë teknologjisë. Teknologjia dhe teknologjia duke sot isha në një nga këto kompanitë që ofrojnë shërbime telefonike për jashtë dhe më thani që pjesa më e madhe të rinjve që vinë kanë një anglishte perfekte dhe kanë humbur italishten. Dikur ishin brezat pak më ndej e kishin influencën nga televizion italian, sot e kanë nga Netflixi, Amazon Prime, po edhe TikTok-u, Facebook-u, YouTube-i. Problemi më i madh është që e flasin para shqipes, domethënë. Po, janë bilingual në Shqipëri shumë fëmijë, janë bilingual. Fëmia familiarizohet me anglishten. Gjuhë e parë për të parë se logopedi. Para prindit, ëh? Po, në qëse ne themi që gjua mëm është gjua shqipe, sepse jetojmë me disë shqiptarë, jemi gjithë shqiptarë, për të gjua e parë bëhet anglisht, sepse e i familiarizohet. Mua më bëndë për shtypje në plash këtë vit, vjare fëmi të cilët me njëri tjetërin flasin anglisht. Pra duke luajtur në plash, fëmi familje shqiptare, që nuk kanë jetuar jashtë, pa emigracion, për si? Frekuentojnë edhe shkollat caktuara. Jo, flasë fëmi para sistemit shkollës. Po, edhe sistemit para shkollës. Si, edhe kopshtet janë anglisht, apo kjo po. Do të i shifja fëmijë ndoshta 4-5 vjeç që mezi shkonin ke bregu po flisnin me njëri tjetrin anglisht. Dhe më duket kushtimi të njëjtës shkollë ose shoqëri që shoqërohet. Mirë, unë kuptoj shkollat private, por shkollat publike. Jo, po pra, pikërisht në kopsht. Ja kopshti, shifet tani kopsht. Në shtetror flasin, nuk flasin shqip, flasin në gjuhë huaj. Me njëri tjetrin. Në kopsht flasin mësuar mekanikë. Flasin anglisht, ëh? Nga YouTube-i, pra flasin anglisht e para shqipes? Flasin para shqipes, ky është problem shumë i madh. Është shumë rëndësishme për të rritur vëmendjen e prindërve. Po pra, komunikojnë me njëri tjetrin. Flasin thonë një fjalë. Nuk flasin gjuhë, gjuha e komunikojnë me njëri tjetrin, se flasin. Dhe për sa kohë që ai nuk ka mësuar, nuk e di, jo lojën e problem, nuk është as pak eksagjeruar, ka shumë raste. Duhet të imitoj lojën e pajisës ose shokut virtual. Që merr të gatshme. Dhe fatmirësisht sot po ti shikojnë një pjesë konsiderueshme në lozin ose shohin të njëjtat si. Jo, isha paracakosh. Isha paracakosh në një qendër parashkollore. Okay. Për një takim me fëmijë, janë deri 6 vjeç, besoj, parashkollor. Edhe filluan të bërtisnin, i thash, "Po ku më njihni ju mua?" Më than të njohim nga TikTok. 6 vjeç, sa do televizor nuk shohin. 6 vjeç që më than të njohim nga TikToku. Tani imagjino se si ekspozohet fëmia përballë TikTok ai kryesisht në anglisht do të thotë. Çfarë kupton nga ajo që thoni ju është çështja? Jo, nuk e di se çfarë. Ja se mund të them diçka që është shumë e rëndësishme, nisur nga gjithë problematikat shtruara pak më përpara, mendoj që pjesa e teknologjisë që shpesh herë prindrit nuk e perceptojnë si rrezik, ka të bëjë edhe me jetën fizike të fëmijëve. Nëse gjithë perceptojnë që pas një ekrani siguria fizike e fëmijëve të tyre është e sigurt,
Ky është gabimi i parë. Sepse njësoj siç neve na kërcënohet jeta në rrugë, na kërcënohet seriozisht aq më tepër fëmijëve, edhe në momentin që janë duke lundruar apo janë duke përdorur pajisje teknologjike. Patjetër. Prindi i Shqipërisë, ai jemi, ai meriton të mision vet. Prindi i Shqipërisë nuk kanë informacion për nivelin e rrezikut serioz që kanoset. Jo vetëm aq. Po as nuk din ta përdorin pajisje elektronike. Po, më e thjeshta ja fikin. E para, po t'ja marrin fëmijës që ti vën filtra, që ti vën password. Po jo, sado që ti të kontroll ose gjithas din ti bëjnë. Sado që të përpiqesh dhe Iris jeta shumë mirë dhe do të tregoj edhe një studim të fundit në vitin 2022 Francis Hugen, që ishte bibliofryesja e Facebookut, një studim që u bë brenda nga Facebook për Facebook dhe Instagram, i cili nuk u publikua asnjëherë, por ajo e nxori më vonë. 60% e adoleshentëve e fëmijëve të adoleshentëve që përdorin platformat sociale kanë probleme të ankthit dhe depresionit. 40% e tyre kishin mendime suicidale. Suicidale, pra mendime për dëmtuar veten. Me depresion po bëhen dhe të rriturit kur shohin Instagramin. Absolutisht, pra, niveli i impaktit dhe ky është alarmi më i madh që për sa i takon shëndetit mendor dhe për sa i takon aspektit fizik, sepse bullizmi kibernetik është njëra nga problematikat, por harrojmë që kemi pedofilët cilët po përdorin teknologjinë. Ajo, pa, është gjithë, shiko, dhe, vetëm se go, janë rezikshmëri cilët i ka nosën fëmijëve, sepse kemi platforme teknologjia dhe nga navigimi i kam temp një gjithë tjetër se ajo është pasaj jo, nuk ka të vetëm me navigimin, ne kemi edhe me të mësuarin mekanik. Nga teknologjia sot fëmijët po mësojnë mekanikisht gjëra. Dhe performanca akademike po ulet në shkolla, pra duke performuar në mënyrë mekanike, performanca akademike ulet në shkolla. Ky problem është taria po vdes çdo gjë. Shiko, nëse diskutimi më i madh, më e hershme, ja ta them unë, ajo kjo është zhvillimi i njerëzimit. Për shembull, një fëmijë përpara do lexonte Robinson Crusoe, po them, po e marr për një fëmijë dhe e zhvillonte fantazinë. Sot ai Robinson Crusoe e jep me kartona 5 faqe edhe ka të mbyllur, të përmbledhur dhe ai nuk e bën më fantazinë punë. Dhe e shef të gjithë, nëse ja bën. Një problem do ai ky do jetë, pra procesi i thuhet mekanik gjërave, të cilët ne fatkeqësisht, nëse vazhdojmë me të njëjtin ritëm, do kemi shumë më pak shkencëtar, shumë pak profesionistë dhe inteligjenca artificiale. Ose do i kemi të gjithë kanalizuar ka, se cilin ka pyetje shumë të dhaja lidhur me këtë aspekt. Pra diskutime që bëhen dhe aq më tepër që fëmijët tani nuk rriten më me role play, nëse lojrat tona kanë qenë role play, sot fëmijët rriten në platforma të cilat gjithçka është mekanike, strategjitë janë tërësisht mekanike dhe aspekti psikologjik, emocional i fëmijëve është tërësisht i kërcënuar. Sepse ka është edhe kjo mungesë aktivitetit fizik që ato dhe në fund u përpoqën të justifikojnë prindërit gjatë gjithë kohës, pavarësisht dinamizmave të jetës, askënd nga ne nuk e pengon një gjysmore që ti të kalosh kohë cilësore me fëmijën tënd. Sa kollaj është ta thuash. Është shumë kollaj ta thuash, në momentin që ti bësh prindër do të kesh përgjegjësinë për të prindëruar me tre pyetje të thjeshta. Si e kalove, të mërziti diçka, a ndjehesh mirë? Tre pyetje shumë thjeshta, nuk ka nevojë që ti të kalosh më tepër kohë. Absolutisht, dhe është e pa justifikueshme për çdo prind i cili zgjedh që të bëhet prind, të bëj prindërim aktiv dhe të kaloj kohë cilësore shoqërisë. Të gjitha gjërat teorikisht, po se po do ta bëjnë praktikisht. Kjo në fakt është shumë e drejtë, po është gjithmonë teorike, është. Teorike pra teorike, sa kollaj. Për tre pyetje shumë të ai ke ku arlinë si e ke. Nuk besoj, nuk justifikoj. Kur merr patatina në dorë, hajde thuaj jo. Absolutisht nuk mien që mbushet, i mbush syt me lotë edhe për ato. Po varet ku i merr patatinat pra, nëse i merr çdo ditë ka gabim, nëse i merr një herë në muaj apo çollon në një festë me fëmijë, patjetër çdo të ti haj, ne nuk po rrisim fëmijë në laborator, ne po rrisim fëmijë. Celularin fëmijës e shef të shoku, bashkohet atje, televizë... Se ka dhe një pytje tjetër, ja hoqja celularin, qëfar do bëjej? A i do t'ipin kurris pëse, do rria ty, se që do bëj? O do luash me të, ta aktivitet o do të nëzirësh për shëtitje, nuk e bëndot. Kur ja heqim? Po mirë më, ja të bësh ti, tu ashtë ti me fëmijë. Po i heqim telefonin se i pak nga qëtë sumë. Po bëj një loj puzzle me babin ose me mami. Ose do luam dhe mami i bjetë telefonit në eris i alli, të rrit bëj puzzle. Ne do të rendim pas... Një rrat të e me fëmijën, do të lesh telefon. Vëmëndjes në Instagram, TikTok e tjetë. Nuk do të rendim edhe kaj shumë bas punës. E shumë e vërtisht, ose është e vërtisht që kostë e tjetës është bërë shumë e papërbalushme dhe duhet bëjnë dy punë, por të pak një gjusë më ore duhet se zbënë. Sepse nesë pas nesë fëmija do të thoj, ku ishe ti kur mua i shoku me gjuaj ti edhe unë qava edhe as kusht më dha mbështetje? Nesë pas nesë do të thoj që ti s'ke qenë as njerë unë ka pas vështirësi ose kur kam pas gëzim. Sepse ke pas me të telefonit, të puna, mos mi duhet së me interesojnë pare. Kjo ndodh me çdo brez. Edhe për para duke si u kanë qenë. Mardhënje e komunikimi gjithë kohë. Edhe kur ja heqat patatinën, duhet ja shpjegosh pse po e bërë. Se arsyn. Të arsyetosh që ai të bindet që po shoku e ka,
Ky t'i thoi që shikoj se mami më ka mësuar që kjo nuk është e shëndetshme. Po, aja televizorin shef mesin të patatinat. Edhe është nevojë kemi ne nevojë për shpjegime. Gjithë fëmijët kanë nevojë për një shpjegim për çdo mallë që merret në mënyrë që ta kuptojnë. Nëse ne themi mos dhe pik, ata nuk kanë kuptuar asgjë. Po mirë, duke se vetëm ushqimin, ti flet për çdo gjë. Jo, flet patjetër për çdo gjë, po gjithsesi është po, doktor. Si? Sepse ndoshta mori pak nota pesimiste. Biseda, edhe mendoj që ne dim faktorët, dim shkaqet. Ne invertojmë tendencën. Pra, të paktën për miopin, po flas sepse unë nuk flas për fushat e tjera. Këtë tendencë, pra këtë epidemi që ka nisur, ne ja dim faktorët e riskut, dim çfarë ka ndikuar dhe është shumë e thjeshtë që në një perspektivë afatgjatë, sepse kjo nuk është një projekt që mund të zgjasë pak vite. Ne ti minimizojmë këto, nuk ka nevojë të luftojmë teknologjinë se na mund, rase luftojmë, por ta përdorim teknologjinë. Dhe teknologjia vërtet është armik, po në fakt është aleat. Sepse punon çdo ditë farmaceutika, punon çdo ditë teknologjia e industrisë farmaceutike për të krijuar zgjidhje. Po pa dire, po atë shkem paralel. Ja që është një problem gjithmonë ka dhe betejën për të gjetur zgjidhje. Pra instrumenti varet se e përdor, po e përdor e gabim, shkon këtu ku jemi. Po e përdor siç duhet, shkon te zgjidhja. Atëherë un falenderoj 7 të ftuarit. Ne do kalim spotet e para publicitare në pjesën e dytë, sikur se thash sot u hap konferenca e dytë ndërqeveritare në Luksemburg. Për Shqipërinë, mbas 2 vitesh, në fakt nuk e di sa vite do zgjasi, Rama tha në 2030 do jemi në BE, po më duket ka harruar një zero tjetër. Po gjithsesi, ne do merrem me këtë çështje nesër në një intervistë me ministrin e jashtëm Igliasanin, ndërkohë sot kryetaria e Komisionit të Çështjeve Europiane dhe kryetaria e Këshillit Kombëtar të Integrimit Jurida Tabaku ka dhënë një intervistë për gazetaren Sibora Bitrin, në cilën flet për gjithë rrugën që ka Shqipëria dhe vështirësitë që ka përpara. Ndërsa në pjesën e tretë do jemi me përfaqësues dhe një prej kompanive ndoshta leading të modës në botë, Stefan Orishi, i cili ka vizituar Shqipërinë, ka përshtypje Kanada për Shqipërinë dhe si arrin një person i vetëm, pra po quhet një njerëz i cili merrej me gjëra fare minore të modës të kthehet një ikon të modës. Spotet e para Jorida Tabaku dhe spotet e dyta publicitare pas Stefan Orishi. Përshëndetje, unë këtu jam me kryetarin e Komisionit për Çështjet Europiane, zonjën Jorida Tabaku. Përshëndetje e dashur. Sa herë që flasim për integrimin nga opozita, nuk e di pse mua personalisht e mirëpara që vjen ndërmend për diskutimet në studio, në parlament dhe jo vetëm, jeni ju. Dhe me shumë falënderit edhe mirë se erdhët edhe në komision. Meqense po diskutojmë për këtë temë. Jemi në një fazë të Shqipërisë në lidhje me hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, antarësimin e saj, se kur do të jetë kjo është dhe lëmë për një pjesë tjetër të pyetjes. Ndalem fillimisht te konferenca e dytë ndërqeveritare e Shqipërisë me Bashkimin Evropian. E para pritshmëritë tuaj, nisur nga pozita juaj politike, nga angazhimi që keni gjithë këto vite me këto çështje, në optikën tuaj si e shihni? Sa ka gjasa ose kur do të jetë koha më e afërt e Shqipërisë brenda BE-s? Së pari njëherë është fatkeqësi që ne diskutojmë sot për hapjen e negociatave. Edhe unë duhet kujtoj dy momente të rëndësishme. E para, ne ishim gati në 2013-2014 që kjo do të ndodhte dhe Shqipëria e humbi atëherë mundësinë dhe ndryshe nga çdo vend tjetër i rajonit, kaloi nga 3 kritere në 15 kritere. Dhe së dyti, konferenca e parë ndërqeveritare është bërë në korrik të vitit 2022. Pra, pothuajse 2 vite e pak muaj më parë. Dhe nuk është një udhtim normal i një vendi. Është fatkeqësi dhe sot nuk ka asgjë as për të mburur, as për të bërë triumf, as për të festuar. Sot është një proces që politika dhe qeveria duhet ja kishte dhënë qytetarëve këtu e 10 vite, 11 vite më parë. Së dyti, edhe në emër të opozitës, kemi qenë pjesë e diskutimeve këtu në komision për të shprehur qëndrimin tonë të padiskutueshëm, sepse arritjet më të mëdha janë procesin e integrimit. Shqipëria i ka pasur kur ka qeverisur Partia Demokratike. Dhe të mos harrojmë jo vetëm në shkrimin e marrëveshjes MSA-s, liberalizimit vizave, po edhe procese të cilat e çuan Shqipërinë shumë pranë marrjes së vendit kandidat statusit vendi kandidat në 2013-ën. Dhe ne kemi plot 11 vite në paradhomë. Dhe fakti që kemi ndetur 11 vite në paradhom, në një proces, në një stagnacion, unë besoj që e ka dëmtuar shumë. Është arsye kryesore pse shqiptarët janë larguar, është arsye kryesore pse sot akoma kërkojmë zgjedhje të lira të ndershme, zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese dhe mendoj shumë që në qoftë se kjo do kishte ndodhur 11 vite më parë dhe situata e Shqipërisë do ishte shumë ndryshe. Po thën kjo, sigurisht që e kaluara duhet na shërbej për të ndryshuar, por edhe për të punuar më shumë në të ardhmen. Unë mendoj që qëndrimi parimor që ka pasur Partia Demokratike për të qenë pjesë e këtij procesi dhe për të miratuar në parim
sigurisht në pozicionin ton, faktin që ne duam pa tjetër që Shqipëria të avancoj në këtë proces, unë besoj që e bëjnë, jo vetëm Partinë Demokratike dhe opozitën, po e bëjnë edhe situatën e Shqipërisë pak më specifike, kur në vëndet tjera ne kemi situatë tjetër. Por kjo nuk na e mbyll dot gojën për të ngritur se kush janë shqetësimet për cilat unë shpresoj që të kemi mundësi që të flasim dhe të themi. Po kur flasim për ulje në tavolin dhe bashkëbisedim dhe ecën krah për krah kur bëhet fjalë për Shqipërinë, të pozit opozit. Mund të them që ka një farë kushtëzimi apo pengese opozita në këto momente që është nga ana për shkak të probleme juridike që ka zoti Berisha dhe e pengon kjo opozitën për të ulur në tryez me majorancën për të punuar fort për të çuar më para Shqipërinë BE. Shiko, forcat politike nuk kam se tule në tryez që kjo të ndodh, sepse në këtë proces është një proces parlamentar, është një proces sigurisht më i gjerë kombëtar, por fatkeqësia që po ndodh sot është që qeveria është duke e trajtuar këtë si një proces qeveritar, jo si një proces kombëtar. Dhe nuk ka një diskutim për procesin e integrimit, nuk ka një diskutim me shoqërinë civile, me forcat politike. Edhe opozita që ka një rol këtu në parlament, përsëri sot në konferencën e dytë, para dy vitesh në konferencën e parë, nuk ka pasur absolutisht asnjë ftesë për të bashkëpunuar. Dhe pak rëndësi ka se çfarë ndodh atje, por ne ka rëndësi se çfarë ndodh këtu. Dhe sot, me të gjithë vështirësitë që ka, si u përmendët, sigurisht vështirësitë kur jemi realist, lideri i opozitës zoti Berisha sot është në shtëpi dhe nuk është pjesë e debatit jo vetëm parlamentar, po edhe publik për këtë çështje. Ne kemi një hezitim nga qeveria për ta përfshirë qeverinë, por edhe për të marrë opozitën, për ta përfshirë opozitën, po edhe për të marrë iniciativa për ta zgjeruar këtë proces. Tani janë duke trajtuar procesin aq burokratik, edhe kur vjen parlament që e prezanton, sa prezantime ka, sa takime të larta bëjnë, sa herë shkojnë në Bruksel, po nuk është ky procesi integrimit. Procesi integrimit janë ndryshimet reale për qytetarët. Për shumë është fatkeqësi që në dokumentin që është prezentuar sot në konferencën e dytë ndërqeveritare, qeveria ka thënë që nuk do ketë një reformë zgjedhore përpara zgjedhjeve. Do të jetë mbas 2026-s. Ne kemi mbajtur një qëndrim të qartë për reformën e drejtësisë dhe për faktin që sot duhet të shohim se çfarë ka shkuar mirë dhe çfarë ka shkuar keq. Kemi çështje civile që shkojnë deri në 14.6 vite dhe çështje penale deri në 10 vite. Ka një backlog çështje 139.000 dosje në gjykata, të cilat nuk po avancojnë dhe nuk po hecin përpara. Kemi një situatë me krimin organizuar dhe me korrupsionin. Për herë të parë kjo qeveri bora ka shkelur marrëveshjen e stabilizimit asociimit, sepse ligjet me porosi që vinë në parlament janë qartësisht jo në drejtim të frymës dhe të gërmës së legjislacionit Bashkimit Evropian. Pra janë gjitha probleme që unë ti përmenda në fusha të ndryshme, të cilat lidhen me grupin e parë të kapitujve themelore që po diskutohet sot. Të këto janë më të rëndësishme sepse këto zgjasin deri në fund të gjithë procesit. Hapen sot dhe do të mbyllen ditën e fundit kur mbyllen negociatat. Që do të thotë, sot ne vetëm nisëm një proces që duhet ta kishim nisur 10 vite, 11 vite më parë. Po, me qenë se e përmendët edhe më herët të pjesë që ne nuk kemi bërë gjë këto 11 vite dhe nisur nga deklarata e kryeministit Rama mëngjesin e sotëm, po në konferencën e dytë ndërqeveritare ku tha deri në 2030-ën ne do të jemi pjesë e familjes europiane. Ju mendoni që për 5 vite nuk u bën për 11, po për 5 tani ta ndaj në dy nivele. Së pari njëherë deklarata e kryeministrit sot në Luksemburg ishte një nga deklaratat më të sinqerta. Ne sot sa po nisim këtë proces vetëm prej Putinit. Pra, situata geostrategjike është e tillë që sulmi i Rusisë ndaj Ukrainës e detyroi dhe Komisionin Evropian edhe ta mbyllin çiksyrin ndaj këtyre kritereve, edhe të shtyj pak më shumë për reforma vendet pra e Ballkanit. Pra ju po thoni që Bashkimi Evropian, nëse i ke bër apo jo shumë mirë gjitha detyrat e shtëpisë, është e ka më mirë të afrojë vendet e Ballkanit Perëndimor apo Shqipërinë jo, konkretisht brenda gjirit vet, se sa të jetë pjesë e influencave ruse apo të tjera. Unë po them dhe po citoj atë që tha kryeministri. Vendimi i sotëm ishte vendim geostrategjik dhe sigurisht që nuk kishte lidhje me asnjë plotësim kriteresh, sepse kriteret dhe detyrimet tona përpara konferencës së dytë ndërqeveritare janë po ato që kanë qenë në vite me radhë, asgjë nuk ka ndryshuar. Dhe sot ishte vetëm nisja e një procesi, po nisja e këtij procesi që duhet kishte ndodhur 11 vite më parë. Unë e shoh ato që i njohin procesin fizikisht të pamundur, sepse do të hapen 7 grup kapituj, përveç këtij të parit sot. Do të jenë 7 rrotmepe, 7 pozicione negociuese, 7 deklarata hapse, pastaj secili prej këtyre ka në total 35 kapituj,
sepse këtu bëjmë fjalë për grup kapituj të mëdhenj. Dhe të gjitha këto kërkojnë një kohë fizike për të ndodhur, por nga ana tjetër duhet kemi parasysh që askush nuk i hapë, nuk i mbyll, vetëm pse ekziston dëshira e mirë për këtë proces. Duhen reforma, reforma që prekin qytetarët, të cilat fatkeqësisht nuk kanë ndodhur në këto vite. Tek pjesët e, më shumë se po i quaj kështu detyrat e shtëpisë. Ku ka pikat më të dobta Shqipëria, po them, ku e ka ngërçi më të madh, ku çedon? Shikoj, Shqipëria ka raporte progresi periodike që publikohen, që e tregojnë situatën. Përveç kësaj, ne kemi raporte paralele të cilat publikohen nga Departamenti Amerikan i Shtetit, nga Transparency International, nga shumë institucione. Kemi raportin e Rule of Law të shtetit të së drejtës, i cili u miratua pak më përpara nga komisioni, pak muaj më parë. Pra, janë të gjitha raporte që e tregojnë situatën në Shqipëri. Dhe grup kapitulli i parë që unë përmenda, zgjedhje dhe organizimi i zgjedhjeve të lirave të ndershme, 10 vite me radhë nuk kemi një diskutim përsa i përket rekomendimeve të OSBE Odirit. Është e pafalshme për një vënd që të mos punoj për zgjedhje të lirave të ndershme, dhe punën në këtë drejtim nuk e jep opozita, jep majoranca. Zbatimi vendimit gjukatave, gjukas kushtetuse në këtë rast, sulnit politike ndaj opozitës dhe balanca e pushteteve, konkurenca e lirë, janë të gjitha fusha prokurimi publik. Sot 1/3 tendera ipet pagar, po thuaj se 80% e tenderave ipen me 90% fond limit. Pra janë çështje të cilat janë shprehur në shumë raporte dhe jo vetëm se janë në grup kapitullin e parë që ne po i diskutojmë, që hapen të parët dhe mbyllen të fundit, po janë të gjitha çështje të shtetit ligjor, se ne mund të parafrojmë legjislacion pa fund këtu. Mund të miratojmë ligje që thuhet që janë të përputhura me Bashkimin Evropian. Problemi është zbatimi. Problemi është tek shteti së drejtës dhe tek zbatimi i tyre. Sepse mund të kemi ligjin më të mirë të mundshëm të gjykatës kushtetuse, po ne kemi mos zbatim të vendimeve të gjykatës kushtetuse. Kjo është njëra fakt. Fakti dytë është që mua më ka shqetësuar shumë tendenca e miratimit të ligjeve që nuk janë në frymën e Bashkimit Evropian. Ligji i zonave të mbrojtura ka qenë një që ka hapur shumë diskutim. Miratimi i ligjeve që prishin balancën e pushteteve, ligji komisioneve hetimore, rregulloria e parlamentit dhe roli që ka parlamenti në përgjithësi janë çështje të cilat janë çështje themelore të shtetit së drejtës dhe institucioneve demokratike. Dhe kjo lidhet edhe me kërkesën që ka pasur opozita edhe për qeverinë teknike, sepse të gjitha këto elementë që unë përmenda lidhen bashk në sigurisht jo vetëm sigurimin e zgjedhjeve lira dhe të ndershme, por nga ana tjetër dhe për rolin që ka opozita, rolin që kanë institucionet në një demokraci funksionale. Një parashikim apo një projekcion nisur nga aktualiteti jon politik, bashkëpunimi opozit majorancë, sa po ecën para Shqipëria, suportin që ka nisur edhe nga faktorët i jashtëm që mund të jenë edhe problematika që mund të ndodhin në rajon apo edhe në shtete tjera siç është për shembull agresioni rus ndaj Ukrainës apo konflikti me Izrael Hamas dhe gjitha me radhë. Si e sheh Shqipërinë? Ku? Tani ka dy elemente që duhen marrë parasysh ke data. Së pari njëherë vullneti politik, që fatkeqësisht ka munguar. Duhet të dyja palëve. Po sigurisht dyja palëve, por në këtë rast reforma nuk i bën opozita. Opozita ndryshe, me gjithë problemet që ka pasur në këto 11 vite, në asnjëherë, po asnjëherë nuk është bërë pengesë për këtë proces. Asnjëherë. Më gjithë një rast të vetëm kur opozita ka lobuar kundër. Po opozita ka ngritur zërin për problemet që ka Shqipëria, të cilat janë probleme që janë në dritë diellit që kanë parë dhe vendet anëtare. Dhe vullneti politik fatkeqësisht nuk ka ekzistuar. Qeveria ka parë procesin e integrimit, se si të bëj lajm për samitet, se si të bëj lajm për takimet e nivelit të lartë. Po duhet kuptoj që këtu puna është çfarë ndodh nga një samit ke tjetri, nga një takim ke tjetri, jo eventi, po është procesi për të realizuar këto reforma. Elementi dytë është që tashmë ne kemi një metodologji të re. Metodologjia e re përdoret për herë të parë. Dhe në metodologjinë e re të gjitha vendet anëtare mundet që ta kthejnë procesin pas. Për shkakun Serbia sot është si rezultati i drejtave të njeriut, lirisë mediave ndodhet në një fazë me pikpyetje në një udhkryq. Dhe unë i kam bërë thirrje të gjithë vendet anëtare që ta përdorin të gjithë hapësirën që jep metodologjia re për të ardhur këtu në Shqipëri dhe për të parë këto elemente të shtetit së drejtës se si funksionojnë. Dhe kjo është elementi i dytë. Dhe elementi i tretë sigurisht që varet nga fakti që vendimarrja është një vot konsensuale. Dhe duke qenë se është një vot konsensuale e përgjithshme, është një vot unanime, atëherë është e nevojshme që secili prej vendeve anëtare të japi dakordsinë në këtë proces.
dhe unë jam e sigurt që gjatë këtij procesi do dalin edhe shqetësime gjatë rrugës, probleme, sepse tani fillon puna. Deri tani nuk ka pasur punë. Tani duhet qeveria shqiptare që të performojë, dhe të japë rezultate. Nga konferenca e parë deri në këtë të dytën, për këto dy vite, gati dy vite e pak. Nuk ka pasur asnjë lëvizje nga konferenca e parë në të dytën. Konferencën e parë vetëm u mor vendimi dhe mbas dy vitesh po miratohen pozicionet negociuese. Jo më kod Bora, komisioni ka ndryshuar qasjen ndaj Ballkanit Perëndimor. Procesi Berlinit është një element shtesë që është krijuar, që u rigjallërua këto dy vite. Plani i rritjes, sepse vendet u pa që nuk po bënin reforma për tregun dhe komisioni e prezantoi si instrument. Edhe për tregun e përbashkët rajonal. Komiteti Politik dhe Ekonomik ka pasur diskutimet ekspert dhe franco-gjerman. Pra, komisioni e ka parë që vëndet e Balkanit përëndimor, po edhe Shqipëria që mburet, janë vënd për kundrazi, jo në stagnacion, po janë hapa pas për shumë element dhe për të frenuar edhe këtë mos dakordsin që kanë pasur shumë qytetarët vëndet e Balkanit përëndimor për procesin integrimit. Po edhe për dinamika, si që përmënda pak më pare geostrategjike, ka gjetur instrument për t'i motivuar vëndet. Unë arsyen kryesore pse mendoj që ky proces do të ndikoj në situatën e brëndshme, është pikërisht ke monitorimi dhe ke kontroli. Po nga ana tjetër edhe fakti që qytetarët duhet të fillojnë t'i ndjejnë ca përfitime. Se për ndryshe, njësoj si 11 vite nga sytë këmbët, ka një arsye se pse vëndet e Ballkanit Perëndimor me në krye Shqipërinë, Shqipëria është e para në fakt, kanë normën më të lartë largimit, sepse reformat s'po ndodhin. Për ndryshe qytetarët do jetonin këtë parajsën ekonomike dhe sociale dhe nuk do kishin dashur të largoheshin nga Shqipëria. Zeta Baku, shumë faleminderit. Shumë faleminderit dhe ju për mundësinë dhe shpresoj që ky proces mos jetë një proces në letër, se nuk i duhet askujt. Ky proces na duhet realisht për të ndryshuar jetën. E besojmë edhe në emër të Partisë Demokratike, po dhe unë personalisht si vetëm proces transformues, unë, ju dhe shumë tjerë kemi vendosur të rrisim fëmijët këtu. Dhe nuk besoj që ka asnjë dyshim që të gjithë duhet të vazhdojmë të kontribuojmë këtu. Faleminderit shumë. Viti 2023 shënoi rekordin e tyre në historinë e shitjeve me një rritje prej afërsisht 43%, ndërsa të ardhurat mbërritën në shifrën e 200 miliardëve. Është fjala për markën Fiorentina se Stefano Ricci, ndërsa për herë të parë drejtuesit e saj vinë në Shqipëri. Tre përfaqësues italian të një prej kompanive më të mëdha të prodhimit ose të modës në botë, Stefano Ricci, është një histori mbete, e lindur në Firenze, ata vetë mund të flasin, ndodhen sot në Shqipëri për një vizitë shkurtër. Është hera e parë në Shqipëri? Po, hera e parë në Shqipëri. Si erdhët këtu? Patë mundësin të vinim këtu. Kemi njohur disa njerëz në Firenze dhe sot jemi këtu për të propozuar markën Stefano Ricci. Come sembra l'Albania? Si ju duket Shqipëria në krahasim me atë që kishit imagjinuar më parë? Appena atterrati, sapo zbritëm, pa të përshtypjen se ndodheshja në një vend shumë afër Italisë. Sia come gentilezza, si për nga mirësjellja e njerëzve, ashtu edhe për mjedisin. Tu thuaj se të gjithë flasin italisht. Po, të gjithë flasin italisht, kështu që ndihemi si në shtëpinë tonë. Po. Sa zgjati udhëtimi? Diçka rreth 20 minuta, shumë afër në fakt. Që do të thot pak a shumë, ai sa shkohet me tren nga Milano deri në Firenze. Brendi Stefano Ricci u themelua në vitin 1972 nga stilisti Fiorentinas mbajtës i urdhit të merituar të punës Stefano Ricci dhe bashkëshortja e tij Claudia. Vendodhja e parë e biznesit ishte banesa e familjes në rrugën Nikoli, që mbetet e hapur ende si atelier e veshjeve me porositë të kompanisë. Drejtuesi aktual është djali i madh i themeluesit Nicolo, ndërsa drejtori kreativ është djali i tij vogël. Duhet ju pyes, si lindi marka Stefano Ricci? L'azienda è stata fondata nel 1972. 50 vjet. Nel 1972. Nga zoti Stefano Ricci dhe zonja Claudia Ricci. E proprio nel 2000 Fiorentin. Po, Fiorentinas. Ne jemi vërtet një familje fiorentine. E infatti, në fakt në vitin 2022 festuam 50 vjetorin e themelimit të kompanisë me një event të bukur që u zhvillua në qytetin luksor të Egjiptit. Po, është një vend i bukur, një nga vendet më të bukura në botë. Po. Si nisi e gjitha? E kam fjalën me çfarë lloj produktesh?
Il signor Ricci ha iniziato proprio disegnando le Zoti Ricci, në fakt, filloi të dizenjonte kravata. Krijimi i kravatave ishte i pari. Ishte produkti i pari propozuar nga Zoti Ricci. E adesso cosa? Dhe cilat janë produktet tuaja aktuale? Prodhoni gjithçka? Ora diciamo è un abbiamo un total look. Le të themi se aktualisht prodhohet total look, pra duke filluar nga kravata, në 50 vjet marka është rritur shumë. Abbiamo negozi sparsi in tutto il mondo. Ne kemi dyqane në të gjithë botën dhe ofrojmë një total look që fillon që nga këpucët, te pantallonat, kravatat, këmishët, xhaketat, bluzat e ndryshme, artikule kure. Xhake, maleria, pelletteria. Kam dëgjuar që Stefano Ricci është i gjithë made in Italy. Tutto made in Italy e le Po, gjithçka është made in Italy. Dhe do t'ju them diçka më shumë, përveç se janë made in Italy, 90% janë made in Florence. Në Firenze ne prodhojmë pothuajse tërësisht 90% e prodhuar aty. Po, made in Florence, po, e prodhuar në Firenze. Pra ne prodhojmë pothuajse të gjithë produktin në Firenze. Në Firenze. Do të thonë edhe tekstilet e përdorura prodhohen nga ju. Abbiamo dei parti sì e parte Pjesërisht po, kurse në një pjesë tjetër kemi furnitor fiorentin dhe italian që na ndihmojnë në gjetjen e produktit. Nella ricerca del prodotto. Chi il rapporto pret-à-porter? Cili është raporti mes produktit të gatshëm dhe atij me porosi? Produkti i bërë me porosi sot përbën një pjesë shumë të rëndësishme, një pjesë që ne e kemi quar për para që në fillim, sepse tonat janë të gjitha, pëlhura tekstile ekskluzive sezonal. Çdo butik ka për shembull veçorinë që mund të zgjidhë pëlhura dhe produkte që shihen, që janë në një butik specifik. Çfarë duhet të them me këtë? Do të thotë qytete të ndryshme, me shije të ndryshme, turizëm të ndryshëm. Kështu që çdo butik varet nga vendi ku ndodhet. Ku është i hapur? Po, i hapur. Zgjedh në bazë të shijes, le të themi. Në bazë të ngjyrave të vendit. Kjo është shumë interesante. Pikërisht, për shembull, nëse sot do të mendoja, të themi në Amerikë, mendja më shkon tek Beverly Hills. Mendoj për Miami. Butik dove oggi magari Vuoi per il clima, vuoi per il gusto, ci sono colori... Ose për klimën, ose për shijen. Ka shumë gjyra të ndesura, shumë të ndryshme. Gjë që është ndryshe në Evropë, ku ndoshta ne jemi më klasik. Me dyqanin e parë që u hap në Shanghai në hotelin Ritz-Carlton, brendi shënoi hyrjen e tij në tregun kinez, ndërsa sot kjo markë familjare numëron më shumë se 70 dyqane monobrand, që përfshin gjithashtu dyqanet ekskluzive në kryeqytetet e të gjithë botës. Sa butik keni në mbar botën? Oggi siamo oltre 70. Sot kemi mbi 75. 75 dhe do të ketë hapje të tjera, kështu që 75. Ku është marka Ricci më e fuqishme, në tregun amerikan apo në vende të tjera? Allora, storicamente il mercato più Historikisht Kina. Kina. Po, Kina. Consideri una delle prime. Imagjinoni që një nga butiket e parë të hapur ka qenë në Kinë. Pra Kina është tregu i parë. Po. Oggigiorno il mercato americano è molto. Tregu amerikan aktualisht është shumë i fortë. Ovviamente le parlo del Padyshim që po flas për periudhën e pas Covidit, siç e dini. Po, ka ndryshuar edhe stili i jetës. Megjithatë, tregu amerikan është shumë tërheqës. Cila është bula e Ricci-t? Gjithmonë kravata? Si, allora le cravate. Po, le të themi se kravata ka qenë simboli i kompanisë për 50 vjet. Però ecco. Por marka Stefano Ricci prezantohet si një mënyrë jetese. Come stile di vita. Le faccio un esempio. Noi non facciamo. Po jo shpjegoj. Ne nuk bëjmë vetëm veshje, ne bëjmë edhe mobilime, arredime. Realizojmë projekte të personalizuara, edhe përsa i përket arkitekturës. Edhe interior design? Po, pikërisht. Ne jemi një kompani, një zyrë, një katë plot me arkitekt që studiojnë projekte që lindin edhe nga ide të ndonjë klienti të veçantë. Por mund të jenë apartamente, mund të jenë garderob, studio, mund të jenë hotele. Kote fundit kemi hapur edhe suite në hotele prestigjioze. Abbiamo aperto anche delle suite prestigiose. Në hotele në përbot? Po.
Dyqanet Ricci karakterizohen nga përdorimi materialeve të punuara me dorë, si druri, guri apo lëkura e krokodilit. Stefano Ricci prodhon sot fustane, këmisha, kravata, kostume, veshje të përditshme, këpuc, veshje sporti, si dhe parfume, e madje edhe ver apo orientisht shtëpiake. Simboli brendit është shqiponja. Cili është qelësi i suksesit Stefano Ricci-t? Stefano Ricci. Stefano Ricci lui stesso. Pra vetë Stefano Ricci, në ç'kuptim? Sepse ai është një gjeni, ai është me të vërtet një person që arriti të ndërtoj një markë duke filluar nga kravata. Një perandori. Një perandori. Le themi mbi 50 vite që punon për markën. Ai është një person plot energji që na e përcjell edhe neve shumë. Edhe vetë familia, sepse ne jemi pjesë e një familje. Familia nostra non è un'azienda. E jona nuk është një kompani. Ka vlera që na bashkojnë. Vlera për të cilën po flisnim. Produkti është 100% made in Italy. Një produkt i punuar me dorë. Këto janë vlerat e kompanisë që ne të gjithë besojmë se përcillen çdo ditë. A keni ndonjë projekt në Shqipëri? Allora, l'Albania è un mercato. Shqipëria është një treg që edhe nga ana e pronarëve, edhe nga i gjithë menaxhimi, është menduar gjithmonë si një treg i mundshëm. Pensato come possibile mercato. Ancora non abbiamo un ende nuk kemi një biznes zyrtar. Shpresojmë. Speriamo appunto siamo venuti qui in visita per la prima volta e ne kemi ardhur për ta vizituar për herë të parë dhe uroj që të jetë një nga herët e para dhe jo të fundit. Le të jetë fillimi i një historie të gjatë. Sia l'inizio di una lunga storia, ecco. Io vi ringrazio. Unë ju falenderoj dhe ju uroj qëndrim të këndshëm dhe shpresoj të ktheheni sërish. Pse jo edhe për pushime? Kemi një vend të bukur, sidomos plazhet e jugut. Do të ishim të nderuar. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit për praninë tuaj këtu.